Me mbrëmje të nderuar teleshikues, po takohemi sërish brenda 24 orëve në këtë seri të dytë të një emisioni që ka nisur dje dhe që synon të rihedh dhe një herë dritë ose në një farë mënyre të ballafaqoj ose të risjell në vëmendje të rindërtoj. Do të ishte fjala më e mirë që mund të përdorë një nga ngjarjet që vijon të mbetet nga misteret më të mëdha të historisë 93 vjeçare të shtetit shqiptar, asaj që lidhet me eliminimin e kryeministrit të Shqipërisë, kryeministrit që prej 27 vjetësh në detyrë Mehmet Sheut, natën midis 17 dhe 18 dhjetorit të vitit 1981, një nga misteret që sigurisht e thash ka shqetësuar në bisedat informale të shqiptarëve që nga viti 1981 deri në vitin 1991 dhe që nga viti 1991 e në vazhdim është pjesë pothuajse e rregullt e shtypit e mediave, qoftë atyre të shkruar, qoftë atyre elektronike, pra shtypi shkruar qoftë atë elektronik dhe që ngrihet vazhdimisht në formën e disa pikpyetje, disa pikpyetje që lidhen e para me mënyrën se si u eliminua kryeministri, nëse ai u vra apo u vetë vra, si dhe në disa derivatet të kësaj që lidhen me atë se pse duhet të eliminojmë Mehmet Sheu, kujt i shërbente eliminimi i tij dhe çfarë do të sillte ose çfarë solli për Shqipërinë eliminimi i njërit prej njerëzve më të fuqishëm të regjimit, njërit prej njerëzve që natyrisht është kontribusi kryesor në ndërtimin e atij regjimi. Në emisionin e ditës së djeshme ju keni ndjekur të gjithë kronologjin ose dëshmin e tre muajve të fundit kryeministrit që nga vjeshta e vitit 1981 kur ai fejoj djalin e ti Skënderin me Silva Turdiu, një voleybolistet njohur të klubit sportiv Dinamo dhe vajza një prej familjeve Mehmet Radit, qytetit Tiranës, dhe deri në momentin, pra deri në natën e vonë të 17 dhjetorit, kur ai u kthye në shtëpinë e ti nga mbledhja e tensionuar e byros politike. Emisioni sotëm do të trajtoj mbrëmjen, ose thuash natën e 17 dhe 18 dhjetorit, atë që ka ndodhur, si dhe të gjithë historinë që kanë ndjekur më pas kryeministrin shqiptar tashmë jo në jetë. Pra nëse emisioni i parë synonte të rikthente edhe një herë momentet e fundit të kryeministit, ky emision merret tashmë me kryeministrin që nuk jeton më, por me dëshmitë të gjithë atyre personazheve që u gjendën rreth trupit të tij, pra rreth trupit të tij pa jetë në mëngjesin e 18 dhjetorit që dhe më pas u shënjuan nga kjo vrasje, disa prej tyre duke psuar ose disa duke vazhduar më tej. Pra, sikur se thash, në ideja kryesore e edicionit të sotëm, emisionit të sotëm do të jetë rivënia përballë e atyre argumenteve të cilat kanë bindjen se kjo ka qenë një vrasje dhe atyre që kanë bindjen që kjo ka qenë një vetvrasje, madje një vetvrasje klasike. Gjithsesi, për të mos zgjatur më shumë me këtyre, unë po i rikthehem edhe një herë rindërtimit të ngjarjeve. Pra jemi në natën e 17 dhjetorit, kryeministri i Shqipërisë është rikthyer nga një mbledhje e tensionuar e byros politike ku të gjithë pjesëtarët e kësaj byroje, përfshirë dhe të ardhurit e rinj në byron politike që nuk kishin ndonjë eksperiencë nga vitet e luftës, madje kishin lindur pas luftës, e kanë sulmuar të ashpër, ai ka shpresuar në momentin e fundit që diktatori Enver Hoxha do ta ndihmojë, por duket se Enver Hoxha ka refuzuar që ta takojë, pra ka refuzuar që midis tyre të ketë një takim të fundit në orët e vona të natës së 17 dhjetorit 1981. Është ftohtë, frynjer e fortë, është ftohtë, bie shi. Mehmet Sheu ka mbyllur derën e studios të tij, derën e apartamentit të tij për të mbaruar atë që ai ka quajtur autokritikën kryesore që do të mbante në mbledhjen ose që do të vazhdonte të mbante në mbledhjen e nesërme të byros politike. Pra është ky moment ku gjitha dëshmitë ndërpriten, pra nuk ka asnjë rrëfim. Gjithçka nis mëngjesin e 18 dhjetorit. Ja si kujton Ali Çene, shoqëruesi i tij i cili ka qenë duke pritur gati për të shoqëruar kryeministrin nga vila e tij për mbledhjen e byros politike këtë moment. Le të ndjekim dëshminë e Ali Çenes lidhur me mëngjesin e herët të 18 dhjetorit 1981. Si zakonisht do vazhdonte mbledhja e byros politike. Edhe unë zora makinën tek dera, ishte ora 8:30. Në tete të zora makinën ke dera, që kjo mund të hypi makinën të shëtë të shkojohon kërë ministri, jo sa dje. Edhe po prisja, grupi i gachum, një pjesë doli për jashta rrugës që kontrolon të bikyur të rrugë dhe gjësen, pjesë e grupit gachum ishte aty, edhe unë mund poshë shpis, aty rrinde edhe doktori me mua. Doktori ishte në dhomë të shëbimit, kur për momentin në gjoj një ullurim, si për. Kur mes telefoni me radion, shpejt Aliu dhe doktori lartë. Thash më se me që kishte kaluat ato shqetësimet dhe zemës, thash më si ka rënë krizën në zemër, di, edhe me vrapun, shkoj sipër, gjej latin, mund ke korridori i dhomë, para dhomës. E më thotë, mund thotë Ali, thotë shkoj shife babi, më bëri me kishtë. E në shkoj shof, i mullum dhe i këtu me batanije. Gjusë lykë të vëna, sytë e mjullme, gojën e mjullme, vetëm i verë.
u thash i paskarat fikët këti. Për momentit, hapa e batanie që ju mund të keni pa në për gazeta gjësen që është që gjysë me hapur, ja kam zbulun për ti matë pulsin, edhe i kapat dorën, shofën dora eftot akull, edhe i gjysë me ngrirë. Shofën, u thash këtë paska vdek. Edhe, në kohën që unë po i matë që pulsin, shofën një, ke kom të krevatit, ke kom të krevatit, shofën një të zesë këtu, mu ke, ke gjepi këmishë, se ishte me këmishë, pa kolare, me këmishë dëbarë. A u thashon, shofë që unë, kur ke guverta, mbi kamët, në lartësinë e kërcevit, pistoleta. A u thash pas ka vra vete kjo. Edhe, njëla u shtanga në vetë. Kur në momentin që unë po masja pulqin, shofë një hije dorës, që këti, hije në dorës ati, ke kokë krevatit, zgjati dorën dikush, edhe unë këtheva kokën, shofë ladin. Edhe mori zarfin që kishte pregatit me meti diskutimin për në byron politike, letër. Si ajo, atje, e ta që nuk është ashtu e vërtet, që thot Enver Hoxha, kalon një copshënim ku kalon pozësi dhe amanetet e veta, po janë 37-38 faqe letër. Edhe një debat që kom bo me Ramiz, ka thonë po, plus minus 36-37, ka thonë. Tu është të rëgu objektiv. Edhe, gjëpoj unë shkoj direkt këtë telefoni dhe marë Ramiz Alin telefon. Tashi, kjo është më thelpsorja që e kam gjuku unë si shokru, si personali ati njëriu, që kam përnu ka që vite me radhë me te, dhe e marë në telefon në dele shokja vetë. E i thashtë të lutëm shumë, urgentisht është Ramizin telefon. Edhe unë e njohë nga receptori, o Ramiz, o Ramiz, sa e ka qenë zoj gru, o Ramiz, o Ramiz, urdoj, tha, ky, hajtë e tha se të kërko urgent Aliu, kush Aliu me tha? Aliu i Mehmetit. E mirë, mirë, prit, prit. Opa, thash me vete, po kjo i shi prit, prit, hajtë të kërko urgent, prit, prit. Nëse e erdi. E marrë televanë edhe i thamë tekstualisht kësho. Shoku Ramiz tash më ngjo me vëmendje. Hëmë, thamu. A shoku thashu ka vra vetën. Jo, re, më thamu. Kru indiferent fare. Do me dhonë, me të vra ty një pulë, ose qenin e shpis, ti tërbosh. Jo, më me të vra një kryministër, një shok lufte, një mik të vjetër, ku të dion, jo, re. Po i thashu, po më gjo prap me vëmendje. A i thashu kalon dhe i letër. Kur i kam thonë që kalon dhe i letër, a ju tërbu fare. Dhe është shprej në këtë njërë, kush që ka letërën, mos të marit njëri letërën, mos të lezoj njëri letërën, se do gje zezë, do haj këte, do boja te, ku ta di unë e tjere tjere me radhë. Edhe unë i thëmë që letërën e ka Vladimiri, unë Vladimiri tja kërkova nuk ma dha, e kom mëllë një zyrë, një dhomë, thë shumë, me qëllë, mirë ke bërëm, thëmë. Edhe, trak, telefoni unë mëllë. Në fakt dhe versioni që jep Ramiz Alia, njeriu që do të zëvendëson Enver Hoxhën në vitin 1985 pas vdekjes së këtij të fundit, është pak a shumë i përafërt me atë që tregon dhe shoqërusi i parë i Mehmet Çeut Ali Çeno. Ramiz Alia tregon që ai ka marr pikrisht të telefonat nga Ali Çeno, por refuzon ose nuk pranon që ai të ketë pasur dieni për letrën e Mehmet Çeut. Thjesht ka marrë një njoftim që Mehmet Çeu nuk jetonte më. Një njoftim që ai do t'ia ja përcillte po atë paradite pak minuta më pas Enver Hoxhës. Le të ndjekim rëfimin e Ramiz Alis, ose mënyrën se si ai e tregon, pra rëfimin e tij në një intervistë pak muajve më parë, se si ai ka marrë njoftim për vdekjen e Mehmet Çeut, pra për Mehmet Çeut që nuk jetonte më dhe si ka përcjell këtë faktin e vetvrasjes me Mehmet Çeut Enver Hoxhës. Le ta ndjekim. Po vajta drejt nga shtëpia tek Enveri. Edhe e gjetë duke ngrën bukë, nuk ja thash në bukë. Ai e hapi vetë mojën, sa do më marrëm, kishim ledhën e byros atë ditë. Do më marrëm shpejt, do t'i gjojmë të fjallën e Mehmetit, do flasë dhe unë, sa. Jam dakord, sa, me në te, sa, që propozuat dhe juve. Do më ne kishim propozuar vërretin, në shënim, kartën e registrimit. Kaq. Kupton? Mos jetë takto, i thash, s'kemi shë marrëm, thash, a i marrëj punën, vrau vetë. Jo, a i shtangu, dhe sa më... Ishte befasuse për Enver Hoxhën? Shumë befasuse. Pse e tha? Pse e vrau vetë? Qa patë? Më e mësë i sot këtë shprejë. Në këtë për njërë si bëjë.
Nuk e priste, sepse edhe në mledhje nuk pati në arsye. Të tërë shokët që diskutuan, ato që naturisht kritika ishin për te, kupton, por konkluzioni i tërë kritikat ishte kë vretin që nuk atë në rrisin në dhaqë. Si përforcuar rëfimin e Ramiz Alis në një libër të botuar pak muajin parë dhe Nexhmi Hoxha shprehet pak a shumë që ky moment ka qenë i prafër. Dhe shprehet se të nesërmen, pra bëhet fjalë për mëngjesin e datës 18 dhjetor të vitit 1981, Enveri u ngrit herët si zakonisht, pasi dëgjoi lajmet në stacionet ndryshme, bëri tualetin e mëngjesit dhe u vesh. Në 8:30 nuk zbriti poshtë haj mëngjesin, por e kërkoi t'ia çonin lart në studio, siç bënte disa herë kur do të dilte më vonë në zyrë. Ndërsa ai po hante dhe un po vishesha në dhomën e gjumit, që ishte ngjitur me studion, dëgjoj që Enveri po bisedonte me dikë. Nuk mund ta saktësoj sa kohë kaloi, veç në një çast, Enveri hapi derën dhe lëshoi ndrejtimin tim vetëm fjalët. Ai vrau veten dhe tërhoqi derën. Pra, duket se është ky dhe rrëfimi i Nexhmi Hoxhës, ndërkohë gjithë misteri shkëputet tashmë nga momenti i vetvrasjes së Mehmet Çeu dhe përqendrohet tek letra, pra tek letra që ai kishte lënë. Në të vërtetë duket se nga të gjitha rrëfimet bëhet fjalë për dy letra. I pari ishte diskutimi që pritej që ai të mbante në byron politik ose që ndoshta ai kishte mbajtur një ditë më parë dhe kishte përmirësuar një diskutim prej 39 faqesh të daktilografuara, pra që Mehmet Çeu kishte gati mbi të cilin ishte shkruar me gërma kapitale, pra i shtypur diskutim në mbledhjen e byros politike të 17 dhjetorit të 1981, ndërsa e dyta ishte një letër lamtumire prej 3 faqesh me shkrimin e dorës Mehmet Çeut, për të cilën do flasim vonë. Po le të ndjekim edhe një herë rrëfimin e Aliçenës se si Kadri Azbiu, një nga njerëzit më të fuqishëm të regjimit që me eliminimin e Mehmet Çeut shndroi në numrin 3 për të mos thënë 2 të regjimit, mbriti në shpinën e Mehmet Çeut për të marrë këtë letër. Le ta ndjekim të dëshmi. Dhe ka ardhur Ramizi me gjithë Kadriun, ka ardhur deri tek shtëpia e Mehmetit. Ramizi ka nejt poshtë për të marrë letrën të shqip. Dhe Kadriu ka ardhur sipër tek unë. Unë i shifsha nga kati dytë. Erdi Kadriu sipër, ka shku para krevatit të Mehmetit, edhe u drosë. Edhe, po thuj që mungë shqisyt me latu. Hapa dritë atë derën, i thash latit, jepja shohut Kadri, thash letrën, lati si që kishte, ja dha. Letrën e mori Kadriu, më zgaboj me palosim dyshu, a e futin gjepa, e majtin dorë, nuk e di, por në atë moment, kjo kamarjeri atë shi, pruri kafën. I thash, më prit të bëjmë i kafe, qa kafe, mëra lim, tha, mu, tha, më mje, mu shta i gotë helpë, tha, se sa i kafe, tha. Më bënë shumë për shtypje, me erdi ka, e piu kafën. Dhe unë të shikë, kam qita të konkluzionin tem, që e kam thonë dhe gazete dhe të kju disa herë, që a që rëndësishme ka qenë në letër, sa ku shdo që e preku me dorë, gjeti vdekën. Shukyr Zotit, që se ka pa unë me dorë, se edhe unë sot e kësaj ditë dhe isha shduk. Në të vërtet, letra e shumë folur, e cila është bërë publike vetë në vitin 2002, pra vetëm 21 vjet pas vdekjes së Mehmet Çeut, është kjo, është një fotokopje e originalit të letrës prej 3 faqesh me shkrimin e dorës kryeministrit. Besoj që regjia mund ta tregoj edhe në ekran, në monitorin e madh, pra është kjo letër prej 3 faqesh me gjithë shënimet që i ka bërë asaj më pas vetë Mehmet Çeut, paktën duket se është shkrimi i tij. Në faqen e parë të letrës është shkruar me shkrim dore: ta hap personalisht vetëm shoku Enver e askush tjetër. M.Sh. Pra është ky shënim që ju e shihni ndërkohë në ekran, dhe në faqet e brendshme është letra, i letrë e cila fillon me fjalët shoku Enver. Në librin Kur lindi partia, pra është një tekst, një pjesë cilit ju mund ta lexoni në ekran, por që thelbin e cilit unë do ta përmbledh me këto fjalë. Pra shprehte pak a shumë me Çeu në atë letër. Pak a shumë ai thoshte se autokritikën time ju e quajtët alibi, domethënë gënjeshtër, domethënë mashtrim. Po shoku Enver, po lexoj vetëm disa pjesë të kësaj letre. Po shoku Enver, unë gjithmonë kam qenë i gatshëm për të lënë jetën për partinë, dhe pikërisht këtë po bëj tash, po lë jetën për partinë, për të dhënë rastin e vetëm që më mbeti ty, shokut, mësuesit dhe vllajit tim të dashur, unë shoku yt i afërt i halleve dhe i fitoreve, siç më ke quajtur me drejtë që të mësosh të vërtetën. Unë po lë jetën për partinë, pa hezitim dhe me gjakftotësi, se s'më lat rrugë tjetër për të mbrojtur partinë. Unë nuk heq asnjë presje nga gjithçka kam shkruar e thëm për ty si shok, si mësuesi im marksist-leninist e si vlla, por tash që po ndajemi fizikisht, të them atë që nuk munda të ta thosha gjerë sot, sepse kurrë s'më krijove kushte të thosha të vërtetën. Unë bëra gabim e faj politik, por kjo u fry. Më poshtë thot, e jo shoku Enver,
Unë nuk jam armik. A e mbani mend kur bisedonim një herë për fejesën e Skënderit në shtëpinë tënde, ku kisha ardhur të qanim hallin atij gabimi politik që unë bëra e thash se armiku gjithmonë është përpjekur për të futur pyqët midis ne dyve. Domethënë për të përçarë udhëqen. E të përmenda Koçit Zozën, Liri Belishovën e quen lajn. A das mundet një arrinin do të qëllimit. Edhe Beqir Balluku bërit një të nërvatje, por si atë doli do të në kryet komplotit. Ju mund të më quani si doni, këtë e keni ndorë, po unë po vdes për partin, për të thënë amanet në fundit, ruaj e partin dhe socializmin, se ndryshe në basteje këtu do të sundojnë në shovjanët, dhe socializmi do të marë fund, po e dhe konsiderove këtë që po të them, atëherë unë s'kam faj, i dashur e mder. Ahere gjithë përgjegjësia do të bjerë mbi ty. Unë e bëra detyrën time me vetëm në mënyrë që më dha, mundësia, vetvrasja, dhe një herë, amanet partin. Partia jonë ka kuadro besnik. Roft partia jonë lavdishme me vijin e saj kur do erë drejt marxiste-leniniste. Roft shiju të paktën sa të siguroni partinë e socializmin. Poshtë imperializmi me imperializmin amerikan krye. Poshtë revizionizmi me social revizionizmin dhe atë kinez në krye. Roft komunizmi, poshtë reakcioni. Amanet familjen time, fiqeretin, djemë, përfshidhe Skënderin e bashkimin, fëmijet e nuset e djemëve. Po të shihni se është interesi për partisë, thoni se Mehmeti vdiq aksidentalisht duke manipuluar armët, ose si doni, dhe armik po më quajtët kam besim se asgjë s'mbetet po zbuluar nga koha. E vërteta s'vdes kur, po vdes i pafajshëm. Nuk dihet se sa autentik është ky rrëfim, është kjo letër, natyrisht shkrimi të paktën për ata që e njohin është shkrimi me çelët, por duket se sa emfaza ose mënyra se si ai është drejtuar Enver Hoxhës nuk të krijon bindje për njëri që po shkon drejt vdekjes, duke thirrur rroft komunizmi dhe poshtë reaksioni. Gjithsesi, Ramiz Zalia, pra njeriu që ka qenë më pranë gjatë këtyre ngjarjeve, dëshmon edhe një herë se Mehmet Çeu ka vrarë veten dhe asgjë tjetër. Pra, është një histori fare thjesht e cila komplikohet kot sipas presidentit në vitet 1990 dhe 1992. Le ta ndiejmë të dëshmit Ramiz Zalis. Mehmeti ishte një njeri domethënë tepër si të themun një karakter tepër të vështirë. Dhe Mehmeti nuk e duronte dot. Nuk e duronte dot që të kritikohej, të jetonte, si të thuaç, me një ashtu barr mikurisë me atë që i ndodhi. Por, ne të tëru habitën që e vrau vetër. Ndërkohë që pjesa më e madhe e byrës politike, si që thotë Ramiz Zalia, u habit, pra duket si kur ishe një shok, ndërkohë që vetë Enver Hoxha ishte i pa përgatitur për këtë, madje e ka shkuar në mbledhjen e byrës të, ose si pas dëshmive, në mbledhjen e byrës të orës 10, të datës 18-or, për t'ju shprehur antarëve tjerë të byrës që kjo histori nuk mund të vazhdonte më, që mbledhja kështë marë fund, ju shpërndau atyre letrën e Mehmet Çeut për ta lexuar dhe për të dhënë ato opinionet e tyre, mbajti diskutimin e tij që pretendon se e ka shkruar një natë më parë dhe që e kishte gati për ta mbajtur këtë mbledhje të byrës politike, duket se vetëm Enver Hoxha ka qenë jo pak i shokuar. Le të ndjekim dëshminë e Liliana Hoxhës, të nuses Enver Hoxhës, si ka qenë në shtëpinë e Enver Hoxhës pra atë natë normalisht dhe që tregon se si e ka përjetuar Enver Hoxha vdekjen e Mehmet Çeut, jo vetëm atë moment, por edhe më pas dhe sa i shokuar ka qenë ai nga kjo vdekje. Le ta ndjekim dëshmirë Liliana Hoxhës. Unë di që Enver Hoxha ka konsideruar, edhe pa e shprehur me gojë, e ka konsideruar gjëmë kombëtare, për interesin kombëtar, momentalisht për Kosovën, për Shqipërinë, që i ku kryeministri krau më i fortë i Enver Hoxhës, dhe mbi të tëra, pse? Përse duhet ta bënte këtë Mehmet Çeu, pse nuk pati besim tek Enver Hoxha, i cili e ka falur në momente shumë herë më të gabuara. Jo më për një vetvrasje që kurse si ai nuk mund të për një fejes ai nuk mund të vetvritej. Për asnjë gjë nuk mund të vetvritej Mehmet Çeu për karakterin që kishte. Enver Hoxha ka qenë shumë i trishtuar. Për sytë e mi, a i viti ri ka qenë viti zi, ne s'kemi bërë viti ri. Mund të kenë bërë ndo një fotografi protokolare, më shumë për fëmijët, mund të ju jenë darë dhurata, po Enver Hoxha nuk ka bërë viti ri. Të them të drejtën, edhe unë dhe Sokoli s'kemi bërë viti ri. Për dhimbjen e Enver Hoxhës, për dhimbjen që iku Mehmet Çeu, çfarë do të kishë bërë? Iku Mehmet Çeu, iku kryeministri i Shqipërisë, ishte një ngjarje jashtëzakonisht e rëndë me dimensione të një kataklizme kombëtare.
Dhe me siguri absolute se unë vigjëloja mbi Enver Hoxhën, ai nuk ka buzëqeshur në familje për një vit të tërë. Padyshim, eliminimi i njërit prej njerëzve më të fuqishëm të regjimit që kishte qenë krau i tij djathtë për vite me radhë, më shumë se 40 vjet, nuk isha as pak i lehtë. Po ja si dëshmon Xhmia Hoxha në kujtimet e saj, momentin kur Enver Hoxha mbrëmjen e 18 dhjetorit 1981 u kthye në familje për të kaluar mbrëmjen. Atë mbrëmje, thot ajo, në të 18 dhjetorit pas darke, kur u ngjitëm në studio, ai nxori nga çanta letrën e Mehmetit që ishte një 3-4 faqe me dorëshkrimin e tij, i cili për mua ishte shumë i njohur. Duke lexuar letrën, kush e di për të satën herë ditë, thot ajo, herë për vete, herë me zë, Enveri komentonte pjesë së saj. Herë i menduar, duke bërë pyetje mbi pyetje, herë duke folur normalisht, i përmbajtur por ndonjë pasazh letrës pretende, hipokrit, intrigant, e kështu ndonjë epitet tjetër. Por ndërkohë ka një moment që askush nuk di ta shpjegojë dhe që duket shumë i çuditshëm. Si shpjegohet fakti që Enver Hoxha filloi ta lexonte letrën pra ta shihte me sy kritik letrën mbrëmjen e 18 dhjetorit, ndërkohë që në mesditën e datës 18 dhjetor në institucionet qendrore ishte shpërndar një qarkore e Komitetit Qendror të Partisë, e cila jepte njoftimin se Mehmet Çeu kishte vrarë veten, kishte bërë një akt të dënueshëm dhe se ai po etiketohej si armik i partisë. Pra si shpjegohet që ky njeri kishte filluar të etiketohej armik i partisë vetëm 2-3 orë pasi ishte gjetur i vdekur në shtratin e tij dhe ndërkohë kur Biroja Politike nuk ishte pasur ende kohë të arrinte një konkluzion dhe kur siç dihet në mbledhjen e mëngjesit të 18 dhjetorit nuk kishte pasur një konkluzion konkret. Pra duket se ka një mos përputhje midis fakteve që zonja Hoxha sjell në kujtimet e saj dhe situatës strukturale. Por gjithsesi të kthehemi edhe një herë në kronologjinë e ngjarjeve. Në mëngjesin e 18 dhjetorit rreth orës 8:30 i stref myftari që ishte edhe eksperti, ishte shefi i laboratorit kriminalistikës së Ministrisë së Rendit mbri në punën e tij. Ai merr një njoftim që në mënyrë urgjente duhet nisej në një ngjarje mjaft të rëndësishme. Le ta ndjekim dëshminë e tij se si e mori njoftimin që një ngjarje e rëndë kishte ndodhur në blok dhe si u nis për atje. Fillimi ishte një ditë e zakonshme pune. Mëngjes, bile sa hyra në zyrë, më merë në telefon ishë drejtori i jetusis, ka që një drejtori i jetusis në Ministrinë e Rendit e Brendshme të asaj kohë. E më thotë që ka një ngjarje, thotë, të rëndë, e duhet vish vetë, për të pret poshtë e tusit. Natyrisht, unë si ekspert, pavarësisht se në atë kohë isha drejtori i laboratorit, në ngjarje të rëndë e shkonja, dhe merja edhe në një ekspert në vetë. Në të rast, sa do vish vetë, ne kemi një komplet valiqe që shkojmë në vend gjare e marim me vetë të. Ora, kompletin e valiqës, zbrita poshtë, dhe aty më priste hetusi, Dimitër Beshiri, Koçoj e Sifi, ka qenë dy hetus. Me këtë dy këta, shkuam dhe bëri përshtypje se hym në blok, me vajtëm të këtë vila e ish kryeministrit. Në hollin e saj na priste zëvendës ministri i brendshëm dhe drejtori i drejtorisë personaliteteve, i cili na komunikoi se Mehmet Çeu ka vdekur. Ju thotë do bëni veprimet si në të gjitha rastet e tjera. Po cili ishte impresioni i parë që pati shefi laboratorit kriminalistikës natyrisht në atë kohë në moshë ende të re kur u gjend përballë trupit pa jetë kryeministit Shqipërisë, një prej njerëzve padyshim më autoritar dhe më të ashpër të regjimit kohës. Le ta ndjekim vijimin e rrëfimit të Isref Myftarit. Ishte krejt e papritur dhe eran. Mehmet Çeu ishte kryeministri i vendit. Ajo të rënditja fillestare ishte e thellë, e rëndë, por detyra është detyrë, duhet bërë veprimet dhe ne shkuam në dhomën apartamentin e Mehmetit dhe filluam qyrën e vendit të ngjarjes përveç grupit, dy hetusit, dy mjekët ligjor dhe unë. Kanë qenë dy dëshmitarë të pranishëm, sepse është regulli procedurial që në kryerjen e vendit të ngjarjes, përveç grupit që quhet grupi hetimor,
duhet jenë dy dëshmitarë të pranishëm, por me sa mbaj mend, duhet të këtë qenë një mjek, nga mjekët personal të Mehmetit, këtë nuk e mbaj mend, kush ka qenë i pranishëm. Dëshmitarët e pranishëm nuk marrin pjesë në qyrje. Po të kështë e qenë Aliu, duhet të mbaj mend, po procedurarisht nuk i takon dhe. Në fakt, si pas ekspertizës ligjore, si pas proces verbalit mbajtur nga hetusi qështjes Koqo Josifi, një nga dëshmitarët ka qenë Ali Qenet. Pak të në proces verbalit mbajtur atë ditë dhe në pas i pyetur në datë dhe 29 djetor ditë 1981. Po si e kujton Ali Qenet në mbritjen e grupit ekspertve dhe mënyrës e si u këqyr dhoma e fjetjes kryeministrit, ku ai tashmë gjendej pajet në shtratin e ti. Dhe të ndikim dëshmin Ali Qenes. Grupi ekspertët ka ardhë mas një orë, gjysa, dy orësh, më zgabohem, erdi një grup ekspertësh, edhe fillun të bëjnë kontrolin e në dhomës. Ke pandoftat, ke gjysë lykët, ke magnetofoni, ke atje, ke këtu, ke këtë dionë, hynë, ke zyra, ma tane, nese, pashku ke zyra, aty ke komodina, ku ka pregatit diskutimin me meti, ishte një gotë, mund kishte një gisht lëngë të verdhë. Sa i zakonisht pite kamamil ose lule blini. Por, mënyra se si u zhduka e gotë, mu më le të dyshoj shumë. Te ka i lëngë. Sepse, e ke gjallë i strefin atë kriminalistikës, që i thash, do të marrë kja gota, ti, po, mire ke lion, tha mu. Edhe me të drejtaj, shumë korekt të shtregu, këj miftari, se ka, i stref miftari, më të zgabon, edhe e mori gotën, e mori gotën dhe e vum diku si një këshu neqe, si që është përshemu kjo neqe, këtu edhe e vum atë që këj ta merte për t'i bo analizet. Në kohën që ne shku më ke zyra, këtë përbote kontrolin që mas ligjit, që mas urdhëve, që mas regullit, kur u këtëm ne, gota ishte zhduk. Edhe gjetëm gotën e të këthyrë për mys, mush me uj, e kështë këthyrë për mys, ke lavamani. I thëshu, për gota, ku i ku gota, si ku gota, kontrolun ne, ishte gota, ishte shpla, ishte bo, vukëshu për mys ke koke kësaj lavamanit. Pra, mënyra se si hiku e gotë, se si u shduka e gotë dhe lëngu që ishte mrena, mu më le me dyshu që aty mund t'i kënë fut një laqë për gjumë, që edhe mund t'a kënë azjesu. Në fakt, gjitha komentet e shtypit më vonë shumë shqiptar nga vidi 1991 në vazhdim kanë përgjendruar shumë mbi eksistencen e kësaj gotë, mbi përbërin e sajmë, dhe me faktin ose kanë gritur pikë pyetje se në gotë mund t'kishte një helm që mund të shkakton të vdekjen e kryeministrit për ta qëlluar më pas me një pistolet me silencator, ose mund të kishte një ilaç të fortë gjumi që do të pengon të atë që të tragon të në rrasë se dikush do të hynte për ta eliminuar. Gjithsesi këto të mbeten të gjitha hipoteza. E stref myftari, i cili ka qenë vëzhgus në vëndin e njarës, pra pas 25 vjetësh vazhdon të jetë po aq i bindur që kjo ka qenë një vetvrasje klasike dhe as një loj vrasje nuk ka pasur, as një loj eliminimi tjetër nuk ka pasur për me me qeun. Jasi rikthehet dhe njeri a i argumentave ti që tregojnë, ose për cilat, sigur se tasha, ishtë gjithmon i bindur që Mehmet Çeu ka pasur një vetë vrasje dhe kjo është tipi klasik i vetë vrasjes. Dhe të ndjekim dëshmin e stref myftarit. Skena ishte normale dhe gjithmon në midis vrasjes dhe vetë vrasjes ka në vrasjet ka qregullime, ka vizjet të objekteve, të sendeve, ka një loj rëmuje, si mund të quajmë në ambjent. Dhe në vetë vrasje, gjithmonë, ka një loj para pregatitje, dhe personi që kryen vetë vrasjen, do të le një skenë sa më normale. Në qëse, dhe ka raste, kur autori i një vrasje simulon një skenë të tilë për ta paraqitu në vetë vrasje, ajo demaskohet nga disa gjurma që janë artificiale. Në përfundim të gjithë këqyres dhe egzaminimeve, sepse me këtë rastu bënë dhe egzaminimet më pas,
të pistoletës, të gjojës, të predës, të gjithë në vendin e ngjatjes dhe të gjurmëve të gjishtave të Mehmetit, në përfundim, unë kam arritur në konkluzionin që jemi para një vetë vrasje. Kush janë argumentat për këtë shkë, në të flasim gjithmonë në aspektin teknik, kriminalistik? Është një qitje e vetme që është plotësisht e realizushme në pozicionin që kishte vrim në yrjes me meti në zemë dhe me një pistolet Makarova, në më thënë relativisht e shkurtër, ku dora e djathtë e personit është plotësisht e mundshme ta shpirë në këtë drejtim. Dhe vija predhës, midis vrimës yrjes dhe vrimës së daljes, është një vijë të drejtë normale që i korespondon, që është plotësisht e mundshme e realizueshme nga dora e personit. Dora e viktimës në këtë rast ishte në një pozicion që quhet në kriminalistik dhe mjeci ligjore, ishte ngësisë kataleptike, ku gishti tregues është pak më i avancuar dhe dora ka formën e dorezës së pistoletës. Ky pozicion shoqëron vdekjet e menjëhershme. Në gishtin e madh të dorës së majtë, dhe kam përshkruar dhe në librin tim këtë çështje, është gjetur një kokrizë baruti e padjegur. Këto quhen fenomene plotësuese të qitjes, disa prej të cilave shumica shoqëron predhën në dalje, ndërsa disa dalin mbrapa në momentin kur t'jepi lujtës si armës, lëviz për të marrë fishekun e radhës. Dhe nga këto, faktor plotësues gjenden në dorën e personit që ka bërë qitje. Në rastin tonë kemi gjetur pra një kokrizë baruti dhe është përshkruar. Në djepin lujtës të pistoletës, është gjetur shenja e gishtit të madhë të dorës majtë, pra është pozicioni kur të rriqet djepin lujtës, dhe është gishti i madhë aji që komandon këtë lëvizje. Këto janë argumenta teknikë të pa diskutushëm për një vetë vrasje. Por ndërkohë që ekspertët ligjorë si dhe punojësit dhe sigurimit shtetit kanë rrethuar, ekspertët ligjorë punojësit dhe sigurimit shtetit kanë rrethuar krejtësisht vilën, lajmi është totalisht sekret, a i qarkullon vetëm disa institucionet të zgjedhura të partizëve të pushtetit kohës, si që e në atë kohë, ndërkohë që njerëz dhe tjerë nuk kuptonin gjë, kishte një lëvizje dhe një lloj përforcimi rreth bllokut, por në qytet gjendja ishte relativisht e qetë. Ja si e kujton një parandim të keq që kishte gruaja e Aliçenos Jeta atë ditë, se si e ka marrë vesh lajmin, pra pasi parandimit të keq që kishte, si e ka marrë vesh lajmin për eliminimin e Mehmetçeut, pra për faktin që Mehmetçeu nuk jeton më. Le ta ndjekim dëshminë e saj që rikthen edhe një herë 25 vjet më parë. Zakonisht vinte në dy, në drek, vinte hante drek, rinte dy orë në shtëpi dhe shkonte prapë në punë. Ky ishte orari i detyrës të këtij. Unë e prita në orën dy edhe nuk erdhi. U bëra me rak se ka ikur dhe se s'ka ikur, kaq kisha të drejtë të merrja. Mora në punë, atje ke roja, nuk e di s'maj mund, atë më thaj që Aliu është shumë mirë, po nuk vjen tani për tani. Këtu është, por nuk vjen tani për tani. Kaq edhe s'kisha të drejtë pyesja më shumë. Edhe kështu, kaloj gjithë mazditja dhe në orën 6 mazdite kam shkuar në dyqan të blinja diçka kështu bulmet, kur aty dikush foli, am njofti, a nuk e di, Mehmetçeu ka vrar veten. Unë u ktheva mbrapsht, nuk bleva djath, po shumë e tronditur, që ka edhe me një herë mendova që ky që s'ka ardhur pas ka ndodhur dhe vërtet do jetë. Shumë shpejt ngjita shkallët dhe hapa televizorin që do komunikon dhe gjë, të them drejtën kështu orkestër binte, e di, si simfonike që ajo, edhe me shumë ashtu nuk pyeta më në për telefona, fare ky ka ardhur të nesmen e ditës, me shumë angth, e di, ka vrar veten, edhe vetë në vetë nuk e besova, e di, veç bëra një apel në tru, një apel sepse atë natë që kishte plenjuma, që a kishte që Aliu erdi në 11:30, aty Aliu më ka thënë që një natë për para, thash pse u vonove, tha moj, le pse u vonova, po se që apo ndodhë, sa shumë qarë në koridor, sa që po që po ndodhë, si e kanë bërë atë ustanë, se ustaj të thoshet, si e kanë bërë ustanë, sonë të sa, me po të shashe ustaj, ose të thoshet diçka, dhe neve në shpik ishim shumë frikë, do me thënë, e di, kështu si puna
përgjoni sikur kot. Atëherë e futa mbajnë thash po çao, po sa të gjithë të gjithë byroja tha kanë bërë leck, tha diçka pritet, po se ç'bëhet nuk e marrin vesh. Kaq, unë e lidha në tru thash, "U, çfarë do bëhet tani?" Por ndërkohë mëngjesin e 18 orit, kur sikur se thash lajmi ishte ende mjaft i rezervuar, një telefonat bie në shtëpinë e vllajt Mehmetçeut, i cili jeton në Fier. Një telefonat nga vllai tjetër në Tiranë, i cili i komunikon vetëm dy fjalë: një gjë e keqe dhe e madhe ka ndodhur. Nisu urgjent për Tiranë. Ja se kujton rrugtimin e vllajt Mehmetçeut, djali i tij ose nipi i Mehmetçeut Kujtim Sheu, pra rrugtimin nga Fieri deri në Tiranë për të mbritur drejt një panjore të madhe, por që gjithsesi ata e ndjenin që mund të ishte edhe vdekja e kryeministrit. Le ta ndjekim. Unë kam jetuar në Fier, jam djali vllajt të dytë Mehmetit, arsiu. Dhe nuk e mora vesh direkt me fjalë si lajm, por na telefonoi xhaxha i dytë Durua, që kishte telefonuar në shtëpi, unë isha në punë ndërkohë. Kur kthem nga puna më tha dua baj që ka telefonuar Durua dhe ka thënë që ka ndodhur diçka shumë e rëndë, duhet vini urgjent në Tiranë. Natyrisht ne duke qenë atë shqetësimin e problemeve që kishte Mehmeti, si që thash dhe më sipër, pa tjetër që nga shkaj mëndje për keq. Ndërko dollëm që kërkuam një makinë, aktualisht nga kanë imuar ish kryetari Komitet Ekzekutiv Ligor Qifliku, që e kishim dhe fqinjë, kemi dalë me babë ndërsa sa gjetëm që morëm një makinë për e tia, po ndërko i matë kuptohet që ashtu se dhe unë që ndjeva diçka të rëndë që mund kishë ndodhur, unë më shprehur me këto fjalë, duke e të rrugës, më tha, më duke të birtha se në humbi dritë e syve, tha. Po si mbriti vllai Mehmetçeut dhe nipi i tij në hyrjen e bllokut ku pak metra më tutje ishte edhe rezidenca e kryeministrit të Shqipërisë dhe si ishte atmosfera në shtëpinë e kryeministrit që tashmë sjetonte më? Le ta ndjekim vijimin e dëshmisë së Kujtim Sheut. Ishte ditë e keqe, ditë me shi ishte. Dhe kemi ardhur ke bloku. Natyrisht bloku ishte i përforcuar si rrallë ndonjëherë, domthonë gjatë ditë tjetër sonë që kishim hyrë, kishim dalë. Për raste të ndryshme që zaza nuk e kishim parë domthonë. Ana ushtarake që nuk ishin thjesht vetëm ushtar të gardës në shërbim, po pamë që kishte edhe oficer të armatosur edhe të armatosur rënd. Natyrisht aty njoftuam që ka ardhur. I thash oficerit që unë, ky është i vllai me Mehmetçeut dhe unë jam nipi, kemi ardhur, si mbas njoftimit që na kam bërë. Situata ishte shumë e rëndë, natyrisht për ne ishte një tronditje, një përmbysje, një shumë e madhe. Takuam njërës të shpis, që ishim aty, dërkohë me meti, ishte i reguluar, ishte në arkivor. Dhe kemi ndihit gjithë natën aty, dhe sa të nesëm, pas ta e erdi koha dhe procedura për ta quar vërezën. Ndërkohë duket se një shqetësim tjetër për oficerët e sigurimit të shtetit ishte djali i Mehmetit Skënderi, i cili vazhdonte të qëndronte në Suedi ku po ndiqte studimet. Befas mëngjesin e mesditën e 18 dhjetorit në ambasadën e Shqipërisë në Suedi dhe në drejtim të ambasadorit Taqi Lamani drejtohet një telegram i cili është mjaft konciz. Arjan Bogova, Skënder Sheu jeton në Suedi me pseudonim për të mos u kuptuar që ishte djali i kryeministrit të Shqipërisë, pra Arjan Bogova të kthehet urgjentisht për arsye shëndetësore që ka ndodhur në familje. Të nesërmen, një ditë më vonë, Fiqor Sheu, ministri i Brendshëm, telefonon edhe një herë në ambasadën shqiptare në Suedi, duke i kërkuar ambasadorit që nisja e djalit Mehmetçeut dhe shoqërusit të tij Gani Kodrës, oficeri i sigurimit, të bëhej më një herë. Skënder Sheu niset nga Suedia në drejtim të Greqisë dhe prandaj me makinë mbrin në Tiranë, pra dy ditë më pas. Por gjithsesi, përpara sa të mbrimte ky moment, ka dhe një moment tjetër mjaft interesant. Lajmi do të detyrohet bëhet publik, vdekja e kryeministit tashmë është fakt ose mos kryeministi nuk jetonte më dhe duhet të gjej patjetër një lajm zyrtar. Lajmi zyrtar mbrin televizionin shqiptar mbas ditëve vonë, vetëm në pak rreshta shumë shqiptare kujtojnë atë lajm të parë të edicionit lajmeve të orës 20 në televizionin shqiptar me pak radhë gjatë një krize nervore, mbrëmjen mesnatën e djeshme gjatë një krize nervore, kryeministri i Shqipërisë Mehmetçeu vrau veten. Në një moment dobësie vrau veten. Por le ta ndiejim se si u prit mbritja e lajmit në televizionin shqiptar dhe si e përjetuan drejtuesit e tij. Milto Baka, natkoh një nga drejtuesit e televizionit shqiptar, e kujton ende mbritjen e asaj pusulle, nëse do e quaj kështu, që njoftonte vdekjen ose mosjetesën më të kryeministrit që prej 27 vjetë Shqipërisë Mehmetçeut. Le ta ndjekim dëshminë e tij. Në
17 dhjetor, ne ishim të informuar që Biroja Politike ishte në mbledhje. Dhe si zakonisht do të prisnim lajmin që do të vinte i përgatitur nga drejtoria e shtypit. Ishte formula e përhershme në drejtimin e sekretarit të parë të Komitetit Qendror bën mbledhja, e cila analizoi apo diskutoi për probleme të tilla apo të tilla. Në fakt e pritëm lajmin deri në orën 20. Nuk na erdhi, normalisht u larguam. Të nesërmen përgatitëm grupin e xhirimit, sepse na u tha që vazhdon mbledhja. Rreth orës 11 diçka e tillë, grupi i xhirimit u kthye, nuk i kishin lejuar të futeshin fare, por që një nga operatorët thamë nuk më pa mirë gjendje. Bile bile na në mbledhsuan, na thanë që largoheni. Do t'ju njoftojmë ne. Rreth orës 14 të datës 18 dhjetor, xhiremi nga drejtori i përgjithshëm i radio televizionit dhe na jepet lajmi i përgatitur. Ku midis tjera thuaj që mbrëm natën, mbas një krize të rëndë nervore, kryeministri i Shqipërisë me Meqeu vrau veten. E padyshim u shqetësuan të gjithë dhe mendja na shkoi që tani duhet nxjerrë më një herë emisionet, duhet përgatitur emisionet, duhet të bën muzika funebër e të tjera të tjera siç që e koha. Por mbas ditën na u tha që nuk do të bëni asnjë përgatitje përveç këtij lajmi që do të jepet në revistën televizive. Por ndërkohë, kjo nuk ishte komunikimi vetëm me televizionin shtetëror, i cili ishte mjeti i komunikimit publik më i madh natyrisht dhe i vetmi në vend atko. Pak kohë më vonë, pra rreth orës 20 kur do të jepi njoftimin në edicionin qendror të lajmeve, një njoftim që sigurisht tha shumë shqiptar që e kanë ndjekur atë natë vazhdojnë ta kujtojnë ende një lajm që ishte krejtësisht i papranueshëm ose kishte një terminologji siç thotë Kadareja të papranueshme për regjimin e kohës që përmendte fjalët vetvrasje, shqetësim nervor, pra kishte disa fjalë që nuk përdoreshin në jetë në terminologjinë e përditshme shqiptare. Pra duke pas këtij lajmi ose në momentin që ky lajm do të bëjë publik, mbrin një urdhër i dytë për Radio Televizionin Shqiptar. Dhe ja, cili është ai lajm? Le ta ndiejim edhe një herë Milton Bakën. Rreth orës 7:30 u dha urdhër të nxirret një koncert me muzikë popullore, por askujt nuk i shkoi në mend që ky koncert me muzikë popullore të transmetohej atë natë. Padyshim, mbas ditë u kontrolluan të gjitha emisionet të ditës që të transmetoheshin, nëse kishte apo jo, nëse përmendej apo jo Mehmet Sheu, u kontrolluan imtësisht, nuk pati asnjë emision për të, që mund të ishte rastësi padyshim. Dhe kur filluan lajmet, u solli një bobinë me koncert të muzikës popullore. Kënga e parë ka qenë Fitnet e Rexhës, në diçka e tillë. Të gjithë bënë të habiturin, por nuk guxonim të pyesnim apo dikush tentoi të thoshte çfarë do transmetojmë mbas koncertit. U vë një film artistik i zakonshëm dhe asgjë më tepër. Të nesërmen filloi patjetër kontrolli imtësisht i të gjitha emisioneve, që nga emisionet e fëmijëve, edhe të gjitha rubrikat që do transmetoheshin në vazhdimësi. Tentuam të pyesim më tepër, por ishte formula që kjo është porosia e partisë, nuk ka asnjë lloj shqetësimi. Partia është ashtu, ne do të vazhdojmë punën. Por që në arkiv u punua me intensitet për të hequr gjithçka, për të zhvendosur më vekte të gjithë materialet që kishin të bënin me Mehmet Sheun, me fotot e tij, filmat e tij, fjalimet e tij e të tjera e tjera. Në një periudhë jo shumë të gjatë, por intensive, u përcaktuan edhe kushtet, çfarë do lloj ngjarje, siç ishin emisionet ngjarje dhe data e të tjera e të tjera, nëse do të ishte figura e tij apo emri i tij, ato nuk do të përmendeshin, por dhe nëse do të ishin në tekst, ato do të aprovoheshin drejt për së drejti nga drejtori i përgjithshëm. Kështu u kaluan në heshtje, pa ndonjë shqetësim në televizion, kjo ngjarje që për kohën përbënte ngjarje me të vërtet të rëndë edhe të rëndësishme. Në fakt, filmi që u vendos më njëherë mas koncertit të muzikë popullore ishte një film komik, quaj Ushtari i Mirë Zhvegë,
dhe pjesa më e madhe e shqiptarëve që ishin përpara ekranit në mbrëmjen e 18 dhjetorit ishin krejtësisht shokuar nga asociacionet se nga lidhja midis këtij filmi komik, muzikës popullore dhe lajmit për vetvrasjen e Meçeut që ishte transmetuar thatë dhe pa ndonjë koment më shumë. Në të vërtetë i kishin mjaftuar vetëm pak ditë televizionit shqiptar që zhdukte nga kujtesa e tij në celuloid, pra nga të gjithë arkivi i tij figurën e kryeministit prej 27 vjetë të Shqipërisë. Duke ringritur dhe njëra pikpyetjet madhe që unë thash pak më parë, nëse drejtuesit kryeministë të Shqipërisë ishin të shokuar nga vetvrasja e Meçeut që ata nuk e prisnin, nëse Meçeu nuk ishte caktuar të eliminohej, si shpjegohet që gjithë makineria e regjimit komunist, e cila në raste të tjera lëviste me një ngadalësi dhe me një burokraci të tmerrshme, në këtë rast kishte arritur që brenda pak orësh ta shpallte armik të zhdukte praninë e tij në arkivat e televizionit shqiptar, si dhe të njoftonte të gjithë institucionet qendrore që Meçeu ishte armik i partisë. Por gjithsesi, përpara se të vazhdojmë më pas me mënyrën se si e priti lajmin Ismail Kadareja, një nga shkrimtarët më të mëdhenj në vend dhe natyrisht mik i djalit të Meçeut, le të ndjekim një spot publicitar të kompanisë Vodafone që është sponsor i zyrtar emisionit Opinion dhe rikthehemi përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision dosier lidhur me eliminimin e kryeministit të Shqipërisë në 17-18 dhjetor të vitit 1981. Pra rikthehemi përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision dosier mbi eliminimin e kryeministit të Shqipërisë në natën e 17-18 dhjetorit të vitit 1981. Le të ndjekim dëshminë e Ismail Kadaresi, i cili tregon se si e mori vesh lajmin për eliminimin e Meçeut dhe cili ishte reagimi i parë që ati i erdhi në mend në këtë ditë, pra në këtë ditë të ftohtë të dhjetorit 1981. Le të ndjekim dëshminë e tij. E kam marrë vesh një, po kam parasysh, isha të kërëtuar, kam përshqipën në qofë se zgaboj, isha në Leqë, edhe po vija në Tiranë, rrugës e kam marrë vesh. Mendimi parë ishte që ajo që pritej ndodhi, do të jetë një tmerr i madh në Shqipëri, kuptoj se prapa asaj kishte një do të kishte një tmerr të përgjithshëm, dhe një lloj mpirje, si thuash, që shoqërohet me mendimin që a do të dalim dot nga kjo apo jo. Por ndërkohë duket se lajmi është bërë publik, një pjesë e madhe medieve ndërkombëtare janë përqendruar tashmë tek ai, japin versionin zyrtar të qeverisë shqiptare, pra të agjencisë telegrafike shqiptare, por pjesa më e madhe tyre nuk e beson. Pothuajse gjithë shtypi perëndimor e fut në thonjza vetvrasjen, ndërkohë që një pjesë e gazetave pak më të guximshme japin versionin e tyre sipas cilit Meçeu është eliminuar. Natyrisht përgatisin, natyrisht përdorin para fabrikate, pra lajme të gatshme si ato të eliminimit të Berias në vitin 1953 në Bashkimin Sovjetik ose eliminime të tjera që kishin ndodhur më parë sipas skemave kryesisht staliniste. Në fakt, jo shumë larg tyre është dhe një version i dhënë nga televizioni francez Arte në vitin 1994-95 në Mosgaboj, i cili tregon një version që ishte versioni më popullor i shtypit perëndimor në atë rëndësi që u caktua këtij lajmi në vitin 1981. Le ta ndjekim se si mendonin ndërkombëtarët për eliminimin e kryeministrit të Shqipërisë në këtë version dokumentarit francez të rreth 12-13 viteve më pas. Vetvrasje e çuditshme. Plumbi nuk e ka depërtuar trupin nga përpara. Vrima është shumë e gjerë, por nga mbrapa. Ndodhi në zyrën e tij. Më pas, kufomën e sollën dhe e shtrin këtu. Duart poshtë çarçafëve, të rregulluar mirë dhe pistoleta aty pranë. Ky është pohimi nga pakujdesia e një ekzekutimi. Duheshin përcaktuar shkaqet që çuan drejt vetvrasjes. Skena u zhvillua në zyrën sekrete të byros politike. Kamrat e fsheta filmojnë me DNA-të Enver Hoxhës, që më pas do të vëzhgojë me vëmendje sjelljen e secilit. Enver Hoxha ndodhet në krye të trekëndshit, të krijuar nga përfaqësuesit e shtetit. Një heshtje e rëndë. E pra është ky versioni i njërit prej kanaleve më prestigjioze franceze, një dokumentari të njërit prej kanaleve më prestigjioze franceze i transmetuar disa herë në kanalin Histoire më pas. Po cili është versioni? Pra ky ishte versioni që thash pjesa më e madhe e perëndimit e besoi. Po cili është versioni që jep në kujtimet e ditë librin titistët vet Enver Hoxha për natën e 17-18 dhjetorit? Le ta ndjekim datë pavarësisht se për një pjesë të madhe të çikuzve të sotëm, pra pas kontekstit ose është vendosur nga konteksti i asaj kohe, mund duket pak qesharak. Gjithsesi le ta ndjekim. Me 16 dhjetor 1981, në orën 10 të natës, Veçorsheu i shkoi me Meçeut në shtëpi dhe i transmetoi urdhrin e qendrës së tyre agjenturore për të eliminuar Enver Hoxhën. Me 17 dhjetor,
filluan diskutimet në mbledhjen e byros politike. Të gjithë shokët, të vjetër e të rinj, diskutuan dhe dënuan me vendosmëri aktin e fejesës së djalit të Mehmetçeut me një vajzë në familjen e së cilës kishte 6 apo 7 kriminal lufte. Ata shprehen pa kënaqësinë e tyre për autokritikën e Mehmetçeut, kërkuan që ky të thellojë të zbulonte ku e kishte burimin një gabim i tillë. I bën pyetje, i kujtuan se ai ka bërë shumë gabime edhe gjatë luftës nacional shërimtare, se kishte vënë veten mbi partinë. Ata folën për mendje madhësinë, arrogancën e papërmbajtur të tij dhe të gjithë shokëve më të afërt të punës në qeveri, në biron politike e të tjerë. Kritika antarëve të biros politike ishte e fortë, e hapët, bolshevike, por si dënim më kërkua vetëm vërejti e rënd me shënim në kartën e regjistrimit. Në këtë fryme kisha përgatitur edhe unë diskutimin tim, ku beja një historik të gabimeve të Mehmetçeut që gjatë luftës, por për shkak se që bërvon, diskutimi im nuk mbajta të ditë. U la kështu që mbledhja të vazhdonte të nesërmen, por në fund të diskutimeve të ditës së parë i thash Mehmetit. Reflekto thellë natën dhe nesër më thuaj në biron politike se nga çfarë motive je nisur. Alibia e fejesës nuk qëndron. Tjetër gjë të ka shtyrë në këtë veprim të dënueshëm. Ajo që i thash alarmoi Mehmetin. Ai kujtoi se mos ishte zbuluar krimi që përgatiste. Trimi Mehmetçeu mendua tër natën si të shpëtonte nga godar dhe mendoi e zbatoi një plan të vetin. Ai siç duket gjykoi kështu. I vdekur se i vdekur jam. Më mirë të shpëtoi ç'mund të shpëtoi. Dhe vendosi të bëjë si shoku i tij Naku Spiro, të vriste veten duke menduar se partia këtë far burr shteti, udhëheqës legjendar, partizan e luftëtar i Spanjës, do ta varroste me nderime, ta çnjelloste duke thënë se i shkrepi arma në duar, sikurse na e sugjeronte në atë letrën që la. Dhe kështu të paktën nuk humbiste e kaluar e tij dhe nuk i pësonte gjë familja. Tokë me të shoqen hodhën Elmi në VC dhe ngarkuan djalin e madh të shpërthente të zhdukte pjesët kompromentuese të radios transmetuese që kishte instaluar. Fiqeret Sheu, si agjente që ishte, ajo që qante në trembej për hiç gjë, me gjakftotësi e cinizëm pranoi vetë vrasin e të shoqit, mjaft të shpëtonte vetë, djemt dhe kaluar e tyre historike. Po i kishin bërë sapet pa hëngjin, sapo më njoftuan për aktin e fundit të Mehmetçeut, në moment propozova që të dënohet vetë vrasje e ti, se kishte vepruar si armik dhe biroja politike u shpreh një zëri kundër aktit të këtij armiku. Në fakt, pas tyre pasazheve që më shumë duken si të marrë nga një libër i Agatha Christie, sesa nga kujtimet e një burri shteti që ka drejtuar Shqipërinë për 40 vjet, let hym tek ajo pjesë që vazhdon të mbetet misteri më i madh i kësaj ngjarje dhe që natyrisht ngrihet vazhdimisht si version në shtyp. Ajo që lidhet me vrasjen apo vetë vrasjen e Mehmetçeut. Kemi një seri dëshmish, kemi edhe një seri komentesh kryesisht nga ata gazetarë që kanë mbrojtur versionin e kundër, pra versionin që Mehmetçeu ka qenë i eliminuar. Le ta fillojmë me dëshmitarët e asaj ngjarje, po okular nuk mund të thotë, po dëshmitarët që kanë qenë atë natë në shtëpinë e kryeministit. Le të ndjekim dëshminë e parë, dëshminë e djalit të Mehmetçeut, Bashkimçeut, që ka ndodhur, është ndodhur në shtëpinë ku do të kryhej akti natën e 17 dhjetor. Le ta ndjekim dëshminë e shkurtër të Bashkimçeut. Unë kam thënë që tashmë jam e bindur, një far periudhë kam pasur dyshime, por tashmë jam që nga 96-ta jam e bindur që ka vrarë veten dhe kam thënë edhe publikisht edhe në një libër që kam botuar mbi kërkimin e eshtrave të tij, një roman autobiografik, dhe qysh atëherë deri tani nuk ka dalë asnjë fakt që ta kundërshtoj, përkundrazi fakti që kanë konfirmuar letrën që unë e përmend në të dy librat e mia autobiografik, letrën që zbulon letrën si jeni bindur zoti Shkëmbë. Letra u botua, materiali u botua. Unë kisha babajtuaj ju. Unë se kam parë letrën, nuk e kam parë. Por që do të them nuk ka shumë rëndësi dhe nuk ka pse merremi me anën domethënë të kronikës Zez ose anën sensacionaliste. Gjithsesi, dhe ana sensacionale është e pamundur që të çmanget. Gjithsesi, një dëshmi tjetër, një dëshmi që kundërshton atë të Bashkimçeut, është ajo që vjen nga Liliana Hoxha, nusja e Enver Hoxhës dhe njëkohësisht komentatore e gazetës Panorama Aktualisht. Le të ndjekim dëshminë e saj, që pretendon se Mehmetçeu nuk ka vrarë veten, por e kanë vrarë. Kuptohet që unë mbështes linjën, jo thjesht vetëm nga dyshimet janë hedhur gjithë këtë kohë, që këtu kemi të bëjmë një vrasje, përveç se gjykoj që ky është një krim politik, qoftë edhe vetë vrasje nën presion apo vrasje e mirëfillt. Unë
çdo moment që ka kaluar, kam analizuar, kam lexuar, kam balancuar, dhe them që këtu kemi të bëjmë një vrasje të tipit bile sa më urgjent për vetë faktin, se atë natë, me gjithë se mbledhja e byros ishte jashtë zakonisht e ashpër, ku duhet thënë që kjo mbledhje e byros u përfitua nga fejesa. Fejesa ishte indikatori, ishte katalizatori, por në atë mbledhje Mehmet Shehu është akuzuar shumë rënd, është akuzuar për dualizëm ndaj Enver Hoxhës, gjë që nuk është e vërtet. Pse? Se Mehmet Shehu ishte njeriu më i fortë në Shqipëri, se Enveri ishte, realisht ishte vetëm udhëheqës shpirtëror. Mehmet Shehu ishte njeriu më i fortë në Shqipëri. Populli realisht kishte frikë nga Mehmet Shehu, edhe për arrogancën e tij. Por, kjo nuk do të thotë që ai ushtronte dualizëm ndaj Enver Hoxhës, të cilin ai e ka respektuar, vlerësuar, ndryshe nga çdo ndjenjë të tij. Ashtu. Kështu që për dualizëm, prapë kjo nuk mund të ishte një arsye për Enver Hoxhën që ai ta thellonte, domethënë, mërin ndaj Mehmet Shehut. Pikërisht atë natë, Enver Hoxha thot, duke vajtur në shtëpi, i shoqëruar nga Ramizalia, gjë që çuditërisht i ka shpëtuar Ramizalis dhe pa on vetë, që Enver Hoxha i thot, mendoj që ta lëm me kaq. Mehmeti e mori kritikën. Kaq. Mjafton kaq me Mehmeti. Më duket se s'më mbetet më mua për të thënë, sepse pikërisht atë natë Mehmeti u vetë vra. Ndërkohë, duke qëndruar tek koka e arkivolit të Xhaxhaitis bashkë me Tjatin, Kujtim Shehu kujton ose risjell 25 vjet më vonë ndjesinë që kishin familjarët atë natë vonë, vetëm 24 orë ose pa mbushur ende 24 orë nga vdekja e Mehmet Shehut. Ja si e kujton ai ose si kujton bisedat e nënz, bisedat e shkurtra të asaj nate. Por momentin aty nuk diskutoi që thjesht ka vrarë veten. Po sqarime të holësishme dhe të mtejshme nuk domethënë nuk morëm dot. Nuk arritëm të merrim dot. Situata ishte shumë e rëndë, shumë e tensionuar dhe në këto kushte kaq morëm vesh që ka vrarë veten. Në krizë nervore dhe asgjë më shumë. Mbas daljes nga Burgu në vitin 1991 dhe mbas shumë probleme që pati pas vetvrasjes me Mehmet Shehut ose pas eliminimit me Mehmet Shehut, Ali Çene arrin të rindërtoj dhe njerë në mëndjen e ti skenën që gjeti në dhomën e kryeministrit shqiptar, të cilit i shërbente me besnikri që prej 10 vjetësh. Sipas Ali Çenes ka një seri pikpyetjesh që lidhen pikrisht me kyrjen e vendit të ngjarjes që ne do të ballafaqojmë me dëshminë e ekspertit ligjor. Ja pse Ali Çene pretendon se Mehmet Shehu është eliminuar dhe nuk është vrarë dhe jo vetvrarë. Le të ndjekim dëshminë e tij. Si ka mundësi që njëri ta vrasë veten me gojë të mbyllme, me sy të mbyllme, me gjysë lëkë të vëna, i mbuluar deri këtu, ama sikur flinte dhe pistoleta mbi atë qylymin. I biri kur ka hyrë që ka konstatuar, do ta tregoj unë historinë se si ka shkuar me sy i biri. Am kuptuar? Edhe unë kam pa dhe nuk më marrashin kur ka vrarë veten. Se më ka çuar Mehmeti, se ishte kryetar komiteti shkolla lidha shivi një çoj bote, unë e kam pa nuk kshu. Edhe atë të fierit, sekretarin e parë. Domethënë çdo njeri që vret veten, nuk e vret veten me sy të mbyllur, me gojë të mbyllur, me gjithë lykët vume, i shtrije, kshu i simpatike ku ta diun e tjerë të me radhë. Por njeriu kur vret veten është një traumë psikike, nervore, që edhe pa ashtu ai është i tepër i shqetësuar. Në çka ishte, sikur flitë gjumë apo? Të më thotë, të ndali një ekspert, e të më thotë që po, a që i vret vetën, është një gjenje gjumi. Me sytë mëllëme, me gjëtë mëllëme. Në vitin 1995, duke u nisur nga dëshmitë e kohës dhe duke u nisur nga materialet e eksperimentit,
ekspertizës, kryesisht nga fotografitë të Robert Papa, që gazetari parë që i rihapi këtë çështje në emisionin e tij Fokus, rihapi këtë çështje duke hedhur idenë që kryeministri shqiptar në asnjë rast nuk mund të kishte vrarë veten, por ai ishte eliminuar. Le ta ndjekim edhe një herë këtë kronikë, e cila që prej 11-12 vjetësh vijon të mbetet një kronikat kryesore që mbrojnë versionin e vrasjes së kryeministrit shqiptar. Le ta ndjekim edhe një herë kronikën siç është transmetuar në televizionin shqiptar në emisionin Fokus në vitin 1995. Pora dhoma e ish kryeministrit Mehmet Shehu. Diku këtu ka qenë kasaforta e tij. Tani diçka e së rregullt. Pra, nga paradhoma kalohet në dhomën ku është gjendur i vrarë kryeministri Mehmet Shehu. Në atë kohë 17 dhjetor duke qenë 18 dhjetori. Tani dhoma ka thuajse të njëjtën pamje që ka patur edhe atë natë. Kryeministri Mehmet Shehu është gjetur në krevatin e tij i vrarë, edhe pse u tha se vrau veten. Dritaret kanë qenë të gjitha të mbyllura me grila dhe mbetet mister. Por eksperti i çështjes, pra shefi i laboratorit kriminalistikës së Ministrisë së Brendshme që ka bërë dhe kthyerje në vendet ngjarjes së Stref Myftari, dëshmon kryesisht kundërt. Në një pyetje përgjigje me të, ai ka dhënë se thua shpërgjigje të gjithë pikpyetjeve që janë ngritur në vite lidhur me këtë çështje. Le ta ndjekim dëshminë e tij. Ju bëj një seri të vogël të pyetjesh që lidhen me disa pikpyetje që ngren njerëz të afër me çelët. E para, si shpjegohet që ai që vrar veten dhe ndërkohë ishte mbuluar në batanie? Pas neve e fiksojmë në vendin e ngjarjes në gjendjen që e gjejmë. Dhe gjatë hetimit, hetusi duke pyetur personat bën si thua atë retrospektivën e ngjarjes. Nuk jam plotësisht i sigurt sepse po janë rrethana hetimore që nuk më interesojnë, po kam marrë vesh që fillimisht e ka konstatuar e shoqja dhe ajo ose person tjetër është normale që unë mund të kem qenë qindra ngjarje të tilla dhe nuk kam gjetur ndonjëherë kufom të zbuluar. Gjithmonë është njerëzore që kufoma mbulohet. Gjithë diçka përsipër, edhe në rrugë. Jo më në shtëpi. Shpjegohet që një vetë vrasje të tillë me Meçeu ishte kritikisht i qetë në fytyrën e pas vdekjes me syzet e vendosur, pas kishte asnjë lloj deformimi. Këto janë rrugë të pretendon që në gjitha rastet që i ka parë vetë vrasje ka një lloj acarimi të muskujve, së mos fytyrës. Natërisht, unë s'mund të vinë në debat me një jo ekspert për këtë aspekt. Kusë nuk kam parë të kundër të. Personat janë në një gjendje normale, pa asnjë deformim, bile i bje një nur në pamja. Ndërsa, për gjusë një këtë tronditja nuk është ka që e madhe në këtë rast, një petbrasje në është, kur ne kemi gjetur pufoma të rëzuar nga lartësi me gjyslyk këtë vend. Ka një mister shumë të madhë që lidhet me një got, me kamomila, apo një lëmë tjetër që ka qenë në kokën e krevatit të kryeministrit. Si pas njerëzve të afërt ose atyre që kanë jetuar më pas, kjo got kamomila mund të ketë qenë një lloj elmi që të susi i fort në gjumë, që mund të kemë vendosur në gjumë kryeministrin për t'i hapur rrugën një personit të tretë që do të kryen të vrasin. Si pas disa dëshmitarve, ekzaminimi i këti lëngu nuk është bërë. Gota është dukur gjatë qyrjes dhe në njarjes dhe është derur. E thashe në fillim në vendin e njarjes. Ishin të radit e eshme, aqë më të tepër për një njarje ka të rëndë, ka të personat të tjerë gjatë qyrjes të garantoj që nuk kanë hyrë, nuk kanë marrë pjesë në këshyrje dhe nuk kanë patur të drejtë të lëvizin dhe të prekin asë një objekt. Nëse ka qenë një gotë aty apo jo, të ashtë nuk e mbajmën,
por në qofë se ka qenë ajo duhet jetë fiksuar në proces verbalin e këqyrjes. Më kujtohet diçka që kanë qenë dy filxhan kafeje dhe më vonë, atë nga ato diskutimet që kemi bërë me pjesarët e grupit sidomos me Etusit, që këta kanë pirë një kafe bashkë me fiqiretin para se të binin një gjumë, sepse këta flinin në apartamentet veçanta. Dhe diku, kanë pirë kafe në ty, pas ta janë ndarë. Ndërsa, këto hipotezat e versionet të ka patur një gotës, që ka patur në gotë, në qofë se gota ka qenë, duhet jetë përshkruar në proces verbalin e këqyres. Por, egzaminim të saj në laboratorin tonë nuk ka patur. S'ka patur nevojë, sepse në qofë se për shumë do t'ishte objekti lidhje me krimin, me ngjarjen, atëherë do të egzaminohet, si shumuar pistoleta, gjoja, predha, të cilat u egzaminuan tek neve, i morëm gjurmat e gishtit në metit, dhe i egzaminuan. Si shpjegohet atëherë që nuk i është bërë autopsia në një moment kur mund të mendoj që kishte një dozë ilaçi gjumi apo helmini? Është një moment që nuk e kam shumë të qartë në mendjen time, por detyra e ekspertit kriminalist me kufomat është në vendin e ngjarjes deri tek kyçyria e jashtme. Ekzaminimi i mëtejshëm i kufomës, autopsia dhe janë detyra mjekoligjore. Pra, eksperti kriminalist në rastin unë isha në detyrën e ekspertit kriminalist, shkëputem nga veprimet e mëtejshme me trupin. Dhe unë nuk e di se ç'është bërë. Qyria e jashtme e kufomës e teshave të saj është bërë dhe përshkruar në vendin e ngjarjes me imtësi. Një problem tjetër është çështja e krismës. Si shpjegohet që krisma nuk është dëgjuar në shtëpi ku flinin më shumë se 10 veta të tjera të mbrapa? Janë disa pyetje, për një ekspert janë të për të thjeshta. Për publikun janë në qikë delikate, janë të vështira për të kuptuar. Zhurma në një qitje me armë zjarri minimizohet kur tyta e armës mbështetet në një objekt tjetër. Dhe kjo mbështetje kur me presion zhurma është në minimum fare. Pra, në ato që neve i quajmë qitje me puthitje, si qishte në rastin konkret, që pistoleta është mbështetur me forcë në trup, zhurma është minimale. Për të shuar këtë kuriozitet, ndoshta që dhe Etusi se kishte shumë të qartë pse nuk u dëgjua zhurma, sepse u përllogarit në bazë temperaturës së trupit dhe të ambientit, që vdekja duhet kishte ndodhur rreth orës 3 të natës. Dhe në orën 3 të natës, përgjithsisht njerëzit janë në gjumë, por ata kishin roje përpara shtëpisë dhe roja nuk dëgjoi gjë, po edhe kështu pjesëtarët e tjerë familjes. Atëherë Etusi bëri një eksperiment hetimor të tillë. Në tre pikat më të afërta me dhomën ku u gjet kufoma. Dhe këto tre pika ishin apartamenti i fiqiretës në krahun e majt, apartamenti i ladit, djalit të madh me Mehmetit në krahun tjetër dhe pozicioni i rojes vilës, vilë dy kaçesh, dhoma ishte në katën e dytë, i rojes në përpara që korespondon me dritaren e dhomës Mehmetit. Në këto tre pika u vendosën nga dy persona. Njeri që dinte se do të bëhej qitje në orën 3 pikërisht, në orën 3 të natës, dhe tjetri që nuk e dinte. Qitjen eksperimentale në të njëjtin vend, në dhomën e Mehmetit, në krevatin e tij, e kam realizuar unë me të pistolet. Në basë një jave ose 10 ditës është bërë kuj eksperimenti e timor, dhe në pikat e vendosura këta persona, u pyetën nga Etusi në basë regullë procedurial, në basë eksperimentit, ta pyetën dhe vetëm njeri prej tyre, a i që ishte
poshtë dritares dhe që e dinte se do bëhej qiti, tha, më duket se kam dëgjuar një zhurm. Pra, një person që pret të bëhet një zhurm dhe mund të sugjesionohet. Fakti ishte që dhoma e gjumit ishte goxha e puthitur e kompletuar me dyert të mbyllura me dritare. Më pas, kur mund ta kemi rindërtuar atë që ka ndodhur, dhe si ekspert, si mendoni rreth çfarë ore ka ndodhur, dhe ai kishte përgatitur gjithë gjërat rreth rrotull me çelë që ishte që të bini që ishin vetë rase. Si mund të ketë ndodhur ngjarja sipas më këtij? To janë, do të them, përveç atij aspektit mjekoligjor që u përllogarit koha që ky duhet të kishte ndodhur vdekja në orën rreth orës 3 natës, këto momente të tjera që shoqërojnë, do të them këtë, dhe lidhen me pyetjen tuaj, do të them, nëse gjithmonë për vrasje apo vetë vrasje. Ne kemi fiksuar një kostum të varur në varse apo stafat, një kostum të zi, këmish të bardhë, më duket, ato këpucë të lustruara, të lena gati, do më thënë si për... Po, kjo është një interpretim që së më takon mua të bëj, po si për mortë. Arma që ju gjetët, ishte arma personale e më qërë? Që në këtë kohë, kishte shumë pak pistoleta Makarov në Shqipëri, ishin pistolete shkurtër, komode, dhe këto ishin të administruara nga drejtoria përkatëse e këtyre personaliteteve. Mendoj që duhet të ketë qenë arma e tij. Kishte vend për silenciator kjo armë? Të gjitha armët kanë vend për silenciator. Mund t'i adoptohet, kanë në tytën e vetë. A ka ndonjë moment që ju keni menduar që mund ta keni vrarë ju personalisht? Apo keni qenë gjithmonë i qartë që kjo ka qenë vetë vrasje klasike? Ka qenë që duar që mbas kryerjes së vendit ngjarjes, në kohën që ne kishim relatuar për veprimet e bëra në vendin ngjarjes të ministrit, dhe kur u shpërndam ne si grup ekspertës, takova në Shatozën, është një kolegu im, shkrimtar, po ka punuar ekspert, dhe pyetja e parë që më bëri është kjo, dhe i sigurta që ishte vetvrasje, sepse kjo është një ngjarje ata që do të përflitet edhe do të jetë në analet e kriminalistikës shqiptare. Natyrisht, mbas shpjegimeve që ja u thashë juve pak më parë dhe atyre argumentave që ne kishim në vendin ngjarjes, dhe ju bind që kjo është një vetvrasje. Unë këtë kohë kam patur 10 vjet aktivitet si ekspert kriminalist, kisha qenë në qindra vendngjarje dhe e them me bindje të plotë që për një ekspert kriminalist dhe në etapa pune më të pakta se unë, dallimi një vrasje nga vetë vrasja me armë zjarri është një veprim relativisht i lehtë, i thjeshtë dhe bëhet me kompetencë shkencore. Në rastin konkret, duke marë parasysh përgjegjësinë e madhe për një ngjarje, për një vetvrasje të një kryeministri të vendit, dhe që vazhdon, bindja, do me thënë, ka që plot e nëzirë, një bindje e nëzirë mbi argumenta shkencore. Dhe asë njëherë një jetën time nuk jam lukundur për këtë të vërtet shkencore të dukshme, të qartë. Por ndërkohë ka një seri pyetjesh cilat duhet i shtrohen dhe shoqëruesit kryesor të Mehmet Çeut dhe që lidhen me mënyrën se si u ruajt shtëpia me Mehmet Çeut atë ditë. Le të ndjekim dhe një herë 2-3 dëshmi të vogla të Aliçenës, duke nisur që nga e para. Si ka qenë shërbimi atë natë? Ka qenë korrekt apo jo, dhe sa roje ruanin vilën e kryeministrit për të shmangur në incident mundshëm? Si zakonisht ne para kishim grup të gatshëm, 5 veta, 5 oficera me 2 shofera. Edhe unë në atë natë e përforcova dhe më tepër shërbimin, dhe në çdo qoshe të murit të shtëpisë kishte roje të gardës, ushtarë të gardës. Por gjithçka që është bërë mundur që kush mund të ketë hyrë
aty është bërë nga porta nga shtëpia e pritjes. Mendimi im. Nuk e runit ju portën? Jo. Shtëpia e pritjes kishte një rojet veçantë që runde shtëpinë e pritjes. Që ishte nga anë e shtëpisë pritjes, pa ta në rrugës. Nërsa kjo porta tjetër ishte pa roje. Në roje kishim vetëm ke hyrje kryesore e shtëpisë Mehmetit. Po portën tjetër ku shërbonte? Po të tjetër ishin të ushtarët e gardës që rrinin për qoshet shtëpisë. Dhe vërtus ishte edhe një oficer që rrinte ke shtëpia e pritjes, po më tepër ishte roje për shtëpinë e pritjes. Se shkojshin gjithu dhe isat atje të fillu ken veri me metu, Jusniu, Hakiu, e gjithë sen, që pinin kafe ke shtëpia e pritjes e lyshin një dorë bilardë do të. Po si mund të hyej në shtëpinë e Mehmetçeut, në shtëpinë e kryeministrit shqiptar natën e 17 dhjetorit? Cila është dëshmia e Ali Çenës? Çfarë mundësish kishte për të deportuar në shtëpinë e Mehmetçeut? Shumë kolloj. Nga ajo porta. Sa i hapesh nga personeli Marina? Nga personeli? Po, në shtëpisë. Vinte zila, vinte kamarierja, kuzhineria, puntoria që ishte aty, një nga puntoria, hapte, futte mrena dhe ikte. Po nga porta e brendshme, si mund të përtoj? Nga porta e brendshme, pa lejnë teme, nuk ishte drejt hytë njëri. Edhe në qofë se do vite, po më pranej, bëjnë atë habin e madhe. Që atje pa lejnë time, nuk hytë as Ustika, po jo, as Ramizalia jo. Do hyja unë t'i thoshe Mehmetit, ose Hakitoska, ose Adil Qaçani. Do hyja unë t'i thoshe ka arë filani, do t'takohet. Ali, thujet, vi mas 5 minutës, si amizon, ose let vi. Edhe merja unë e qojë deri tek dera e zyre. Qapja dhe dera, i thoshe, fute, u brenda urdhëra. Edhe, po në shpi, në shpi. Pra në gjitha versionet, në rrasë dikush do të donde të hynë të fshetas në shpinë e kryeministrit na, duhet kishtë të pa tjetër një bashkëpundor të brëndshëm në shtëpi, një bashkëpundor nga personeli i shërbimit, ose ndoshta dikush tjetër që duhet hapte një nga dyert e oborit, ose ndoshta një nga dyert e tuneleve që përdeportonin deri në shpinë e Mehmetçeut. Le të ndjekim edhe një herë dëshmin e Ali Çenës, nëse një bashkëpundor i mund që mund ta bënte, mund të lejonte hyrjen brenda në shtëpi dhe nëse mund të hyjë nga tunelet dhe bodrumet e shtëpisë së Mehmetçeut brenda në vilën, në rezidencën e tij. Po nga tunelet që vinin nga jashtë vilës, mund të hyj? A ne dyrt mbylleshin nga brenda. Dhe në qofë se do hapeshin dyrt, do hapeshin nga mrena. Dhe në qofë se është bërë një diçka e tillë, është bërë nga personeli i brendshëm. A mendoni që dikush nga personeli i brendshëm mund të ketë hapur në një nga dyrt që çonte në dhomën e Mehmetçeut? Përveç ati personeli që ishte atë natë aty, asnjëri tjetër nuk mund të hapte derë. Po ka mundësi të ketë ndodhur hapja derë? Që mund të ketë hyrë personi që ka bërë azisimin. Edhe mundet. Edhe mundet. Ndërkohë një dëshmi tjetër e bodyguardit shoqërusit kryesor të Mehmetçeut është mjaft interesante. Ai tregon se nëse dikush do të arrinte të deportonte në oborrin e mbrapsht të shtëpisë së kryeministrit që ishte me pamje nga vila e Enver Hoxhës, pra një oborr në cilin mund të hyej për arsye se ruajtja e asaj pjese e bëi nga ushtarët e gardës dhe rojet e Enver Hoxhës, mund të deportohej fare thjesht brenda në shtëpi. Le ta ndjekim dëshminë e tij. Po të hyje në oborrin e shtëpisë, dhe me dhënë ke porte madhe, aty mund të hyje sepse s'kishim roje fare, aty mund të hyje të livadhisje në gjithë shtëpinë. Se s'kishim roje në shtëpi, dhe pastaj për diri sa ishte e rrëthume me roje nga jashtë, si një njeri, vetëm një njeri që mund kishte kompetencë që ti thoshte aty do hymërna se më ka kërku me meti ose ku ta dihun e tjë, mund të shohë. Një njeri mërenë që mund të ta fuste mërena. Në fakt, atë mbrëmje kanë qenë dy oficerët të cilët bërë roje në derën kryesore të vilës Mehmetçeut. Të dy janë pyetur në 29 dhjetor të vitit 1981 nga hetues Koçë Josifi në praninë të shokut Elham Gjika, po citoj pjesë nga proces verbali i pyetjes i hetuesisë të këtyre dy oficerëve. I pari, i cili ka quhet Asim Bejo dhe ka qenë nga ora 2 natës deri në orën 8 mëngjesit, thotë që unë kam lëvizur në murin e jashtëm nga kabina në kraun e hyrjes sportës së oborrit deri në fund murit rrethues. Në një distancë për afro 20 metrash. Nata ishte errët, frynte erë shumë e fortë. Pemët, veçanërisht një palmë që është jashtë oborrit midis ndërtesës kurri grupi shërbimit bënte shumë zhurmë nga era që frynte. Herë herë binte një veshshi.
dhe njerë theksoj se gjatë gjithkohës shërbimit që kam kryerun, në datën 18 tor nga ora 2 deri në orën 7:55 nuk kam dëgjuar asnjë zhurm që vinte nga brenda shtëpisë dhe nuk ka pasur asnjë lloj shqetësimi në shërbim. Ndërkohë Astrid Veliu, i cili pyetet në të njëjtën datë, 29 dhjetor në vitin 1981, shprehet: "Në datën 17 dhjetor unë si zakonisht kam marrë shërbimin në orën 20 dhe do dalia në orën 2 të ditës tjetër. Rreth orës 22:30 vurarese Mehmet Sheu hapi derën e hyrjes kryesore në katin e parë të ndërtesës. Doli pak përpara derës, pa një herë jashtë dhe u fut përsëri brenda. Dëgjova që lëvizi Chelsea-n e derës, siç duket e ka mbyllur këtë derë me Chelsea. Unë vazhdova shërbimin normalisht. Frynte erë dhe binte pak shi, ishte ftohtë. E kam kryer shërbimin deri në orën 2 dhe gjatë kësaj kohe unë nuk kam dëgjuar asnjë lloj zhurmë qoftë brenda shtëpisë ku banonte Meçeu, qoftë në vende tjera përreth." Por në një artikull të gazetës shqiptare mbështesur pas në shumë dëshmi të dëshmitarëve të ngjarjes, Dashnor Kaloçi, një nga gazetarët që vazhdimisht ka tentuar të hyjë në dosjet e viteve të diktaturës, jep një version krejtësisht ndryshe të kësaj ngjarje, një version që sigurisht tash publikuar në shtyp dhe është një nga tre versionet të cilëve unë janë referuar sot që mbrojnë idenë e vrasjes. Le ta ndjekim këtë dëshmi. Nisur nga rubrika historike që ka mbuluar për vitesh nga gazeta shqiptare, për figurën e ish-kryeministit Mehmet Sheu kemi investiguar gjatë. Prej vitesh kam arritur të mbledh shumë dëshmi si të personave që kanë shërbyer natën e 18 dhjetorit në vilën e Mehmet Sheut, po edhe shumë personave të tjerë që kanë shërbyer në bllokun udhëheqës së asaj kohe. Nga të gjithë këta ka shumë hije dyshimi. Një nga dyshimet është caktimi si oficer shërbimi i një personi që bënte shërbim për herë të parë atë natë në vilën e Mehmet Sheut. Ai ka shërbyer nga ora 2 e natës deri në 5 mëngjesit asaj nate. Kurse dyshimet më të mëdha hidhen nga shumë persona aty, si tash nga ata që kanë qenë atë natë në vilën e Mehmet Sheut, po dhe të tjerë deri ushtarak të lartë të gardës së Republikës, edhe oficer sigurimit, ka dyshime për një person i cili ka bashkëpunuar me të tjerë jashtë vilës, edhe ai ka hedhur Ilaç Gjumi në gotën e kamomilit që pinte kryeministri Mehmet Sheu. Edhe mas kësaj, më thënë të thua ta që mund tjetë bërë vrasja. Edhe ky person, më thënë, për nga shërbimi që kryente në vilë, ishte nga shërbimet më me parëndësi, lidhë me krasim me personat e tjerë. Edhe mas kësaj, më thënë, të tjerët u hoqën nga vila, u hoqën nga garda Republikës, nga sigurimi shtetit, u dëquan edhe një interrime, kurse ky me këtë person ndodhi e kundërta. Ky u rritën përgjësi, ju dha një shkollë e drejta e shkollës lartë, ju e mori diplomën, edhe në fundin e viteve 80, akoma kur filloi shembja e regjimit komunist, ky person u përsoll po vetë nga shteti në një vend të largët, jashtë Shqipërisë, ku zakonisht sigurimi shtetit çonte persona të cilët i kishin shërbyer ndër vite. Në mes të vitit 2002 në gazetën 55 Fariballiu, drejtori i kësaj gazete hapi një seri ciklesh në të cilën pretendonte që kryeministri i Shqipërisë ishte vrarë, ishte eliminuar, një seri ciklesh që mbështeteshin mbi sa të dhëna dëshmitarë, si dhe mbi bazën e disa deduksioneve logjike. Le ta ndjekim dëshminë e tij se pse e hapi këtë histori dhe pse i qëndroi vazhdimisht për disa vite në gazetën e tij kësaj teze. Në atë kohë unë isha duke mbledhur materialet për librin tim Zonja e Zezë në Xhbia Hoxha dhe kisha një interes të posaçëm për këtë moment të jetës politike shqiptare në periudhën komuniste, sepse ky është momenti më i rëndësishmit dhe është momenti kulminant i vrasjeve dhe i mënyrës së jetesës dhe të ekzistencës të vetë partisë të punës. E gjithë kjo, si të thuash, të themi në thonjza, e ka kulmin e asaj çatisë së krimit, ka vrasjen e Mehmet Sheut. Po pse beson Fariballiu që kjo ka qenë vrasje dhe kush janë argumentat e tij? Le ta ndjekim. Një krim i ndodhur në kushtet e periudhës socialiste, komuniste, kur ishte Enver Hoxha sekretari i parë dhe njeriu numër 1 i vendit, në qoftë se ndodhte në Kalan e Dodës apo në Theologët të Sarandës, merresh vesh jo më larg se për 20 minuta nga shërbimi telefonik i rrogëlës, nga sistemi i bashkëpunëtorëve, nga lidhjet të dukshme të padukshme, zyrtare ose jo zyrtare. Kurse vrasja e kryeministrit të Shqipërisë, njeriu numër 2 dhe po themi pasardhësit, bën që
zyra kriminalistike, që sot quhet institut në Ministrinë e Brendshme, që ishte në varësi të Ministrisë të Brendshme, lajmërohet nëse vdekja, vrasja ka ndodhur rreth orës 2 apo 3, ky lajmërohet rreth orës 7 e ca dhe ata arrin të hynë në orën 9 për të ekzaminuar viktimën. Kjo është njëre pa prarushme dhe pa falshme. Që kanë bërë këta njerës që nuk i lidhe Sulo Gradezi të kalonin traun e blokut? Këta njerës ishin ekspertët. Pse është kjo distancë kohe? Kjo është e para. E dyta, lidhur me fotografinë e publikuar zyrtarisht të Mehmet Shehut të vrarë, edhe një amator, do më thënë, klasik po themi, si amator, nuk dalon asnjë shenjë minimale të ngërçit të vetvrasjes. Asnjë shenjë minimale. Pra versioni i para helmimit duhet të jetë një version i cili duhet të jetë shumë serioz. E treta, përse ministri i Shëndetësisë, i cili ishte një faktor shumë i rëndësishëm në ekzaminimin e viktimës, pati një fat aq të trisht në pushkatim dhe kur për këtë gjë nuk flitet. E katërta, cilët janë këta persona të shërbimit që mungojnë dhe ikin nga momenti që ndodh vrasja dhe përse vendi që ato zgjedhin për të emigruar është i njëjti me vendin e një nga prej zbulusve të sigurimit të shtetit që kishte, siç është Zelanda e Re, dhe njëri nga ata anëtarët e bandës u dënuan në mënyrë fiktive të bandës Gjevdet Mustafës që krijonte atmosferën e luftës kundër grupeve armiqësore në rastin konkret për Kadriun, ai u lirua dhe u kthye mirë e bukur në një gjep pa zakont në sistemin e asaj kohë, u kthye në Zelandre dhe base duhet kërkuar që punëtorë shërbimit të familjes Shehu emigruan në të njëjtin vend. Por ata mund të kenë emigruar pas 90-s, sepse pas 90-s do hapeshin letrat, se deri në atë kohë i kishte letrat ai që kishte versionin zyrtar. Kjo është ka pikpamja e disa elementëve të vegjël, ashtu siç është fare qesharake dhe papranueshme që vrasjen e kryeministit apo po themi versionin zyrtar vetë vrasjen, Enver Hoxha që është 50 metra lart, e merr vesh në orën 9 pa çerek, po hante vezë, i thot Ramiz Alia, edhe i thot ai sot mbaroj me Mehmetin. Pra Enver kishte në një ngarkesë armiqësore, s'kishte akoma as poliagent, s'kishte akoma as versionin e vrasjes që ky do vriste Enverin, s'kishte asnjë version. Vetëm Ramizi thotë që ai e mylli thotë këtë, sikur po jepte njoftimin për realizimin e autotraktorëve të planit prodhimit. Do këto janë të gjitha gjëra që sharake dhe që një hetim serioz nuk mund t'i planojë dhe nuk mund t'i lejojë. Ka të paktën dy persona që në opinionet tyre njëri është ministri jashtëm i Shqipërisë dhe historiani Pascal Milo dhe tjetëri shkrimtari Ismail Kadare, shkrimtari i famshëm Ismail Kadare, që analizojnë sepse Mehmet Shehu do të eliminoj pavarësisht si do të ishte mënyra e eliminimit të tij. Por përpara se sa të vinë dëshmitë e tyre, le të ndjekim dhe një spotin publicitar të kompanisë Vodafone dhe rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë për të ndjekur vijimin e kësaj ngjarje. Premi kthyr përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision dosje që po merret ose po tenton të rindërtojë dhe njëherë eliminimin e kryeministit shqiptar natën midis 17 dhe 18 dhjetorit vitit 1981. Le të ndiejim tani një dëshmi të profesor Pascal Milos, historian i kosisht, ish ministri i jashtëm i Shqipërisë, i cili dëshmon se Mehmet Shehu ishte zgjedhur të eliminojë dhe çështja e vdekjes së tij nuk ishte thjesht rastësishme, por nuk ishte një vetvrasje që ndodhi në kushtet e një krize nervore kur ai do të merrte thjesht një vrejtje nga byroja politike, por ishte një akt i qëllimshëm që do ta eliminonte atë në mos të datë në një ditë tjetër. Le të ndiejim dëshmin e profesor Pascal Milos që niset nga dokumenta autentike që e kanë nxjerrë mbas disa çmtime nëpër arkiva. Marrëdhëniet e Enver Hoxhës me Mehmet Shehun janë shumë komplekse. Që nga koha e luftës dhe deri sa ata u ndanë përfundimisht në 1981-shin, dhe ata kanë jetuar një raport të dyzuar marrëdhënish dhe një bashkëpunim në i cili i bashkonte ku luftonin të tjerët. Dhe ndërkohë që përgjithsisht në marrëdhënien me dysh tyre ka ekzistuar ai që është quajtur ekuilibri i frikës. Sigurisht për autoritetin i kishte si sekretari i parë i
Partisë Punës dhe gjithë pushtetshëm si që ishte, Enver Hoxha gjithmonë ka pasur autoritetin për t'ju imponuar Mehmet Shehut, i cili dhe ishte i vetmi të cilit Mehmet Shehu i bindej dhe i nënshtroi. Ndërkohë që dije se si kishte ndërtuar marrëdhëniet me të tjerët. Po të shikojmë ngjarjet që rrodhën pas vitit 1968 dhe sidomos pas sëmundjes së Enver Hoxhës në fillim të viteve 70, unë besoj se sëmundja ka ndikuar shumë tek Enver Hoxha. Ai ka patur gjithmonë frikën e komplotit. Domethënë ka vuajtur nga ndjesia se bashkëpunëtorët e tij në një moment caktuar pasi shkonin, bënin një copë për rrugë bashkë, shndroheshin në armiq ose komplotonin kundër tij. Në qoftë se më lejoni, unë nga fondi personal i Enver Hoxhës mund të citoj një koment të tij personal, të shkruar me dorën e tij, kur thotë që grupi puçist me Mehmet Shehun, Beqir Ballukun, Hido Çakun dhe Petrit Dumen, kur unë së mura, menduan se unë mbarova. Është fjale për fillimin e viteve 70, më duket. Por unë e kalova krizën e zemrës, u bëra mirë dhe pikërisht pas kësaj krize fillova të dyshoj në grupin puçist me përjashtim të Mehmet Shehut dhe fillova demaskimin e tyre. Ishte punë e lodhshme, por forca për të shpërtuar Partinë dhe Republikën më gjallërua. U bëra kombativ si asnjëherë tjetër. I merja në pyetje njërin e tjetrin. Vetëm, thot, ky qen i madh, Mehmet Shehu, më shpëtoi. Këtë nuk e hasa në rrugë, në thonjza. Ditit manevronte dhe të dredhonte me mjeshtri. Pra, nëse do të kishte patur në një argument, ose në një dyshim për Mehmet Shehu në vitin 1972, edhe atë të ta kishte futur në reshme tjerët. Por, Mehmet Shehu i duhej për të luftuar grupin që u quajti puçist në atë kohë. Por, nuk do kalonte shumë kohë dhe Enver Hoxha, sëmundja bënde të vetën, a i po e ndjente që gradualisht po sëmurej më keqë dhe kishte një fund që ndofte dhe mund ishte i afërt. Atere, a i nuk mund të alinte pas qoftë gjithë veprën e ti, do të toshje, veprën e ti komuniste, nuk mund të alinte pas në duar të pasigurta. Në duar që a i e dinte dhe e njihte Mehmet Shehun për karakterin kompleks, për agresivitetin e ti, për karakterin e ti, shumë të vështirë. Dhe kërkonte të gjente një njëri me qëllim që të vazhdonte trashëgëmia e Enverit pa Enverin. Dhe, si që dihet, shorti i Ramiz Alis për të zgjedhur si pasardhës atij. Pra ndaj, duhet një gjetur një moment, duhet gjetur të krijuar një ngjarje, duhet stisur ajo, dhe u gjetë fejesa e djalit që se çdim të gjithë, shkaktoi gjithë atë furtunë politike që çoi në vetvrasjen e Mehmet Shehut. Unë nuk kam dyshim që ka qenë vetvrasje, e kam shpjeguar herë tjetër, kështu që ky është procesi për mendimin tim si historian. Pas më shumë se 20 vitesh punë, Ismail Kadarej ka hedhur një version tin të kësaj ngjarje në romanin Pasardhësi. Natyrisht një roman i letrarizuar, pra një histori letrarizuar, por që mban që ka në thelb të saj krejtësisht atë që ka ndodhur në shtëpinë e kryeministrit shqiptar në dhjetorin e vitit 1981. I botuar anglisht, pra i përkthyer dhe i botuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, romani Pasardhësi është zgjedhur nga gazeta më prestigjioze amerikane New York Times si një nga katër librat e huaj më të rëndësishëm dhe më interesant të vitit. Njëkohësisht, pothuajse të gjitha kritikat në shtypin amerikan e fillojnë ose komentin e tyre nisur me atë që ky roman bën fjalë për eliminimin e kryeministrit shqiptar Mehmet Shehu në vitin 1981 në Shqipëri. Po cili ka qenë ideja ose cila është ideja që Ismail Kadare ka për eliminimin e Mehmet Shehut? Ishte thjesht një ngjarje rastësishme që erdhi pas vetvrasjes së tij apo ishte një eliminim i planifikuar që do të ndodhte gjithsesi një ditë dhe cilat ishin arsyet për cilat Mehmet Shehu ishte zgjedhur që të eliminojë? Le të ndjekim komentin e Ismail Kadarejës. Normalisht, si pas logikës tiranis, a i duhet të eliminojë. Për arsye që nuk janë kur në radhë parë politike, në radhë parë janë gjithmonë njerëzore. Në vazhdim, Mehmet Shehu kishte disa dobësitë mëdha në jetën e tij që acaronin çdo diktator që ishte mbi të, çdo të parë, si thua, a ishte i dyti, çdo njeri që do të ishte i pari i vendit, do të acaronte biografi e ti. A i kishte
disa gjera që një tiran nuk i falë kur, kishte aureol. Kishte aureol në luftës Spanjës, kishte një aureol me autoritet botëror. Kishte aureol në luftës, më shumë se gjithë të tjerët. Komandanti një brigadet parë, që ishte brigadet legendare, se të vajsh. Dhe e treta, aji kishte aureolën në shklerusit të Tiranës. Dhe më thanë, kurse Enver Hoxha teorikisht kishte një aureolë më të madhe, po nuk ishin spektakulare, nuk mbajshin në mandë, nuk ishin artistike, se të vajsh, nuk ishin nga ato që kujtesa populore i kujton. Themelusi i partisë dhe ajo dilte që ishte apo s'ishte tamam themelusi i partisë, sepse që në gjallje të tij vetë ai nuk ngulte këmbë sepse e dinte se ishte ashtu, si thua. Në një rreth shumë popullore, populiste ishte themelusi, por në fakt nuk ishte. Ishte udhëheqës i luftës, por nuk mbaj mend si luftëtar. Ishte organizues i gjithçkaje, po fjala organizim nuk në përfitërim popullor nuk thot asgjë. Me një fjalë, Mehmet Sheu kishte pra ato që s'duhet të kishte për para një. Dhe aji ishte, këto përbënin atë, që të thuash, objektivitetin e rënjes ti. Pika e ujit që gota ka përseu, ishte shpia ti në fundë, e cila për fatën e ti të keqë, doli që ishte me bukur se jo e Enver Hoxhës, ose u thanë popull, dhe me sa duke të ishte. Dhe kjo, si thuash, një gjë fare banale, që duke të rëndomt. Kjo historia të regonë se gjithë atila në njëherë banale mbushin kupën dhe fillon e dërët dhe djaku përstaj. Por pavarësisht se cilat ishin arsyet, kryeministri i Shqipërisë mëngjesin e 18 dhjetorit nuk ishte më i gjallë, ishte kryeministri që nga vitin 1954, pra deri në vitin 1981, bëheshin 27 vjet më jetë gjatë në historinë e shtetit shqiptar dhe një nga kryeministrat më jetë gjatë që ka njohur ndonjëherë historia botërore, historia moderne botërore. Pas 27 vitesh ai gjende i shtrirë në arkivolin në shtëpinë e tij, i rrethuar nga fare pak njerëz, i përforcuar nga roje të dy fishta të sigurimit të shtetit, si dhe ushtar të gardës, të cilët nuk lejonin askënd që t'i afroheshin shtëpisë kryeministrit. Ndërkohë thashë edhe mnaja e përhapur që kryeministri shqiptar po etiketoi si armik i vendit, bënte që shumë nga mbështetësit e tij të deriatërshëm, përfshirë edhe partizanët që kishin luftuar me të gjatë luftës, të mos i afroheshin më shtëpisë së njeriu i cili pritej të varrosej, duke mbetur ende dilemë nëse do të shpallej si njeriu që kishte vetvrar veten gjatë një momenti krize nervore, apo ishte thjesht një njeriu i cili e kishte vrar veten si armik i partisë. Ja si kujton kujtim Sheu varrimin e kryeministit, një nga varrimet më të trishtuara, një njeriu i cili ndoshta do të kishte pritur një ceremoni zyrtare befas, gjendet i shoqëruar nga 7 veta dhe nga një makinë e vjetër funeralesh. Le të ndjekim dëshminë e tij. Në varrim të Mehmetit ne kemi qenë 6 veta, 6 persona. Ka qenë bashkimi me të shoqën dhe vjeri bashkimi, ka qenë Vladimiri, dhe Alimati Mehmetit, ka qenë Xhaxhajmi i vogël në xhipi, kam qenë dhe unë. I mat ishte, vazhdonde që vuan të më ngishte i smur nga me... Edhe, naturisht vazhdonde me gjilparaj, me qëtësusë ndryshme dhe ndekin në shpi. Dhe 6 veta kemi hypë në një autobus ZIS nga të prodhimi Shkodrës, edhe arkivoli të mund makina para, dhe kur kemi shkuar në Varezë, aty ka qenë një grup, ndoshta zyrta, oficerë, të mund ishin civil, po qëndruar në distancë, largë nesh, dhe në mes atë asaj kohë të shiut dhe të ashtu, ne e varosëm në Sharë Mehmetin, naturisht, Vladimiri si djali madh, mbajti një fjalë shumë shkurtër, për... dhe kështu që, në mes që u varosë me 6 veta. Kur jemi këthyre pas taj, në hypëm një makinë në një gjipë pushtara kinesë, 7 vëndshë, dhe jemi këthyre në shpi, naturisht patëm i qikë probleme për të hyrë prapë, nuk e di se qëfar nga tresa shurëtrash mund ishin dhe në midis personelit sigurimit blogot. Ndrejtën pim dhe një kafe, o takuam, dhe është apërë të fundit paktën me Vladimirin dhe me Fikireten, se koha deshi që me bashkimin u takuam dhe takuam i për sëri, ndërko Skënderi djali dytë ishte në Suedi, nuk ishte ardha koma, dhe ne u larguam për të këthyrë për sëri në firë.
Por ndërkohë, ende kur arkivoli me trupin e kryeministrit nuk ishte dalë ende nga rezidenca e tij, nga ajo që mbetet edhe pak ditë rezidenca e kryeministrit të Shqipërisë, duke se në komiteselinë e Komitetit Qendror në Verozhë kishte filluar të përpunonte versionin e agentit. Ajo referohet disa dokumentave që ishin paraqitur në ambasadën shqiptare në Vjenë në vitet 60, në fillim të viteve 60 dhe që ndodheshin në kasaforet në Yusnikavos. Menjëherë thirret me urgjencë nga Ministria e Jashtme një nga shefat e kundër zbulimit shqiptar, i cili obligohet që të përkthejë kartelat anglisht në zyrën e Enver Hoxhës pa u larguar nga ajo zyrë. Dhe dokumentat përkthehen, vjen dispozicion të Enver Hoxhës mbi bazën e cilave, disa dokumentat vogla, më pas unë do t'ju bëj publike disa prej tyre, Enver Hoxha ngre versionin e ti të agentit, për të mos thënë të poliagentit. Le të ndjekim mbi bazën e i dokumentari, edhe njerë dokumentari francez, se si e ka paraqitur atë që aje quajti tabloja sinoptike, tabloja famshme sinoptike e Enver Hoxhës që parashikonte, pra ose qithë të versionin që me qeu ishte një agent. Le të ndjekim të material filmik. Si shokë këtë mledhje të gjyrosë politike e thira për të vënë në korrent vazhdimësin e hetusisë dhe të kërkimit të dokumentave për veprimtarinë armiqësore të Memeqeut. Këtë e kam bërë me një tablo sinoptike, të cilën do t'i lutem shokut Ramis të këndohi, pse zëri im është një qikë ashtu. Dhe të menë një djeni për veprimtarinë në këti, sigurisht hetimin të vazhdojnë dhe mund dalin jera tjerë. Por, nëri tash, është kjo duhet të marrë ndjenim birëve politike. Fida e shokë për amisë. Po të sërë në të. Tablo sinoptike për veprimtarinë agenturore të armikut Mehmet Shehu. Gjithashtu nuk dihet nga ne, edhe që tha Kosigini Mehmetit, kur ishte shtruar në spital në Moskë për kura. Mehmet Shehu, ne... Në dokumentat e mija, zbulova më rëmën, që kur unë isha në berat, Mehmet Shehu provokoj një krizët të madhe në kokën e ti. Aqet madhe sa që zërohem, edhe me të arru në këtu, edhe me qonë mësë. Aja nuk ishe krizë, e jo ishte thirje, që i bëndë të kthejshë në mësë, të bëndë të mësë. Dhe përndaj, vajtë të kësë gjenja tje. Gjithashtu, nuk dihet nga ne edhe që i tha Kosigini Mehmetit, kur ishte shtruar në spital në Moskë për kura. Do më dhe një vajti vetë. Mehmet Shehu neve nga të regoj që Kosigini ishte përpjekur të binde që Kina duhej dënuar dhe ky i natosër, në thajza, iku dhe erdi në Shqipëri. E pra kjo tablo e famshme sinoptike që ngjan më tepër si një prallë nga ato që i tregojnë fëmijëve, do të ishte vetëm preludi i daljes publike të Enver Hoxhës me një zë, natyrisht zëri i tij i shuar dhe shqipja e çal kur thotë zërohet në vend që të thotë rrëzohet, ndryshon çuditërisht. Pra kjo shqipje e çal dhe e fikur e Enver Hoxhës ndryshon krejtësisht kur ai ndodhet befas në publik përpara kamerave të televizionit. Le ta ndjekim prononcimin e tij në një takim me zgjedhësit të zonës 102 në Tiranë ku ai ishte deputet prej shumë vitesh, pra kur Enver Hoxha ishte deputet prej shumë vitesh dhe kur ai për herë të parë publikisht tregon se cili ka qenë Mehmet Shehu. Në këtë unitet të Partisë e Popullit Thellë Kokën dhe Mehmet Shehu, një nga traktarët dhe armiqtë më të rrezikshëm të Shqipërisë Socialiste. Ai ishte kritikuar shumë herë nga partia për gabime të rënda, por kishte mundur të kamuflohej. Si
pas dokumentave të zbuluara dhe dëshmive të pakundërshtueshme, vërtetohet se ai qysh para luftës ka qenë vend në shërbim të zbulimit të shefit amerikan. Ai që kur ishte në brigadën e parë, u rekrutua edhe nga zbulimi i fshehtë Jugoslav Poznan, sot UDB-ja, pasaj dhe nga KGB-ja sovjetike. Memedsheu kishte marrë urdhër nga UDB-ja Jugoslave të vriste sekretarin e parë të Komitetit Qendror dhe u heqës të tjerë të partisë e të shtetit. Po cilat ishin dokumentat që përcaktonin Memedsheun si një agent të shumë fish, një agent amerikanëve, rusëve, jugoslavëve, dhe ndoshta edhe në shërbimi tjetër që nuk e di nëse ishte edhe i Mossadit apo jo, por gjithsesi shumë shërbime sekrete. Agenti ynë na tha se kjo është e vetmja rrugë, por më tepër është domosdoshme të bëhet, sepse Hoxha jeton duke pasur një dëshmi dashuri të madhe nga masat të njëjtë si ajo e Gandhit. Miku ynë e konsideron plotësisht mundshme se do të zgjidhet për të vazhduar Hoxhën, dhe me kohë, afërsisht një vit, do të fillojë të zëvendësojë vazhdusit e Hoxhës duke vendosur në vend tyre njerëzit e tij të besuar. Në rast se do të fitojë lëvizja, kemi diskutuar një program minimum i cili vazhdon më poshtë. Dëgjojeni se cili ishte programi me Memedsheut sipas kësaj letre. Vendosin e marrëdhënieve zyrtare me të gjitha vendet e perëndimit më të rëndësishme, Shtetet Bashkuara dhe Anglinë. Konflikti i arit shqiptar do të zgjidhet nga gjyqi ndërkombëtar i Hagës. Shqipëria do të bëhet antar i organizatave ndërkombëtare të ekonomisë, Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe organeve të tjera të krijuara me këtë qëllim. Do të bëj paqe me fqinjët e saj, Jugosllavinë dhe Greqinë. Qeveria do të jetë socialiste, nuk do të kthehet në regjimin e mëparshëm. Nuk do të njihen ndeshpërblimet e pronarëve të mëparshëm të tokave, por Shqipëria do të braktisë politikën e saj të izolimit ndërkombëtar. 5. Qeveria e re do të zgjidhet brenda një kohe prej 3 deri në 5 vjetësh duke pranuar rilindjen e të gjitha partive politike në formë të gjerë. Në qoftë se do të dështojnë tentativën e tij e do të zbulohet, agenti ynë ka kërkuar edhe për këtë siguruar se do të jepet strehim politik në SBA në mungesë të këtij në ndonjë vend tjetër mik. Për këtë ai ka kërkuar dhe është siguruar që do të jepen 3 milion dollar amerikan. Me këtë rast është zotuar të denoncojë të gjitha llojet e krimeve që ai parashikon se do zhvillohen në Shqipëri nga ana e Hoxhës së vazhguesve të tij. Po të japim një shpjegim mbi agentin për të patur në kujtesë në të ardhmen. Bëhet fjalë për një njerëz shumë ambicioz, i tillë është dhe plani i tij. Nuk ka ndryshuar në ideologjinë e tij. Ai vetëm bashkohet me çështjen e bashkëekzistencës me Perëndimin dhe me fqinjët e tij. I kemi siguruar që derisa të kryen veprimet, të jetë i bindur ndaj Hoxhës dhe vazhduesve të tij. Në rast kundër mund zbulohet. Kjo do të ishte fatale për suksesin e planit. Të gjitha këto duhet mbahen parasysh në funksion suksesit të planit. Duhet të përgatitemi të kemi marrëdhënie diplomatike të plota. Tema është një karakter shumë sekret. Nuk duhet t'i jepet ambasadave të tjera. Ambasadori i Buenos Airesit, për këtë njoftohemi nëpërmjet këtij, do jetë i caktuar ambasador në Tiranë në rast suksesi. Padyshim që ky dokument i cili ngjasi në programin e sotëm i Partisë Socialdemokrate, Partisë Socialiste për të mos thënë Partisë Demokratike, pra ky dokument është dokumenti që fajson kryeministin e Shqipërisë, kryeministin 27 vjetë Shqipërisë si agent Perëndimit. Padyshim që nuk ka asnjë vend dhe këtu bie edhe serioziteti ose miti i serioziteti të shtetit komunist, nuk ka asnjë vend që do të ishte aq i paftyrë që të akuzonte kryeministin e tij për 27 vitesh, për njëri që e ka drejtuar për 27 vjet, ta akuzonte si agent të shumë fish të 3 ose 4 shërbimeve tuaja nisur vetëm nga kjo paçavurre, pra nga një letër e fotokopjuar e cila nuk mban as regjistrim as gjë tjetër dhe që është futur një ditë poshtë derës ambasadës shqiptare në Buenos Aires. Duket një letër më shumë e sajuar në tryezat shqiptare. Madje, një nga gazetarët që është marrë në publikimin e saj, Dashnor Kaloçi, më është shprehur që kur ai ka konsultuar këtë me njërin nga shefat e kundër zbulimit shqiptare, është shprehur që kjo është një fletë e zakonshme nga cilat merrni me dhjetra pothuajse çdo vit autoritetet shqiptare. Pra nuk ka asgjë më qesharake mbi të cilën është ngritur akuza për agent e Memedsheut, sesa kjo letër, sikurse e thash kjo letër prej 5 faqesh, që nuk kuptohet askush, kush e ka hedhur, kush e ka shtypur, duket vetëm modeli i makinës shkrimit dhe si përshkruan ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe që nuk kuptohet se pse Departamenti i Shtetit të Shtetit Bashkuar të Amerikës do t'i dërgonte ambasadorit të tij në Buenos Aires një letër shkruar spanjisht dhe jo anglisht, që është dhe çudia dhe habia më e madhe. Gjithsesi mbi këtë mit u ngrit dhe problemi i fajsisë me Memedsheut. Por le të ndjekim dëshminë Liana Hoxhës, nëse se Enver Hoxha se a besonte realisht apo jo Enver Hoxha se Memedsheut ishte agent. Le ta ndjekim këtë material. Unë besoj jo vetëm për atëre, po sidomos sot që ai është detyruar ta pranojë zyrtarisht këtë fakt. Për vetë çfarë ndodhi në mbledhjen e byros politike.
ku kryesisht Ramiz Alia dhe Kadri Azbiu arritën ta konsiderojnë armik i partisë i Shqipërisë, gjithë shqiptarëve e tjera me radhë. Dhe sidomos, për çfarë u gatua më pas, për çfarë pranoi vetë familja, nën presion, apo për një farë aktivitetit të tyre real, për të dyja bashkë, ndoshta? Duket se versioni agentit ka rënë 25 vjet më pas dhe në vështrime ose analizën që i bën Mehmet Sheut Ramiz Alia, një nga njerëzit që ka qenë padyshim nga bashkëpunëtorët e afërt të Natovit. Le të ndiejim intervistën që Ramiz Alia ka dhënë mbas 25 vjetësh dhe ku flet nëse ka qenë apo jo agent Mehmet Sheu, ose nëse ai beson ende që Mehmet Sheu ka qenë agent. Pas vrasjes së Mehmetit, ti ke parasysh që domethënë u bë ajo sinoptika, tabloja sinoptike, në të cilën Mehmeti paraqitej, kupton, si një njeri që domethënë ishte agenti i të huajve, kupton, dhe vetvetiu, duke qenë se ai kishte hyrë në këtë rrugë, kupton, implikoheshe edhe e shoqja në këtë gjë, dhe masat që u morën ndaj të shoqes ishin lidhur tamam me këtë veprimtari, kupton, agjenturore që supozohej, kupton, që edhe ajo kishte rolin. Ju vetë e besuat që Mehmet Sheu mund të kishte qenë agent? Shiko, kjo është një çështje kështu. Dokumentat, unë i kam pa me sytë e mi, dokumentat thonë është. Në 1987 kam marrë unë personalisht një letër nga Argentina që e dërgon të një Amerikan, që thoshte se ato dokumenta janë të sakta. Pra, dokumentat thonë që kë ishte. Tani, mëtej ndo një fakt, ndo një dokument që të vërtetoj këtë gjë, saktësinë e këtyre nuk ka, kanë kalu kaq vjetë. Marim anën tjetër. Enver Hoxha dhe Ysni Kapo, këto dokumenta i panë në vitin 62. 64, kur erdhën nga Vjena. Dhe i mbyllën... Nuk reaguan dhe tyre, po. Nuk reaguan, i mbyllën, sepse ata duket nuk konstatuan që ka bërë në gjë me Mehmetin deri tani. Në veprimtari. Kujtore veprimtari. Kështu që, si thua që këtu është te për e vështirë të thua që të sketë të dhena për të vërtetuar njërënën, do më thëmë që këto dokumente janë të saktë, po të sketë të dhena të vërtetosh që ka bërë këte apo s'ka bërë këte gjë. Ndërkohë, Enver Hoxha duket se është involvuar vetë në çështjen e hetimit të pjesëtarëve të familjes së Mehmet Sheut. Ju do të shihni këtë letër që është një fotokopje me shkrimin origjinal të Enver Hoxhës të pyetjeve që ai i dërgonte hetuesisë që e bëi fiqeret e Sheut. Në ekranin e marr, në monitorin e madh mund të ndiqni pyetje për fiqeret e Sheut, është letra që i ka shkuar direkt hetuesve të çështjes. 1. Ç'di ajo për jetën aventureske të Mehmet Sheut? A. Në Spanjë, B. Në kampe përqendrimi. 2. Lidhjet e tij me agjenturën amerikane, Gestapën dhe franceze, pas ka marruar dhe dy agjentura të tjera, Gestapën dhe francezen. 3. Lidhjet dhe bashkëpunimin me titistët, si është angazhuar prej tyre dhe si mbante lidhjet me ta para dhe pas prishjes, 1928. Lidhjet me sovjetikët, kur u bë agenti në KVD-s, çdo dokument i nënshkroi Berias, pse shkrujti e tjera tjera, nuk po përqendrohem më në këtë dokument që sigurisht është shkrimi autentik i Enver Hoxhës dhe është letra me të cilën ai ju drejtohej të gjithë hetuesve që merreshin me hetimin e çështjes dhe që gjithë çështja orientohej sipas këtyre letrave ose sipas këtyre pyetjeve që dërgonte Enver Hoxha. Por rikthehemi edhe një herë në 2-3 pikat e fundit të këtij emisioni. Në një nga shkrimet e tij Farid Balliu kërkonte edhe një herë idenë që kjo çështje duhet hetuar ose duhet rihetuar për arsye se është një krim shtetëror dhe si krim shtetëror duhet trajtuar dhe jo si një krim ordinar. Le të ndiejim prononcimin e tij. Pikërisht mungesa e hapjes dhe transparencës të asaj periudhe, unë mendoj që ajo çështje duhet të hapur për vrasjen e një kryeministri, por edhe për arsye të tjera, sepse ajo për historiografinë, ajo për brezat e ardhshëm, ajo për momente të ndryshme politike, për zhvillime të tjera politike, ajo ka një rëndësi të veçantë, sepse ka qenë një pikë nevralgjike
për përkatësin e zhvillimeve politike të më pastajme nga ana e shtetit shqiptar dhe nomenklaturës politike të asaj kohe. Për këto arsye ajo duhet hapur. 25 vjet më pas kujtim Sheun këtë dëshmi të fundit, dëshmon se ajo që ka ndodhur me Xhaxhajin e tyre, pra ajo që ka ndodhur me Sheun ka qenë një dramatike jo vetëm për shqiptarët, por rreth parë për familjen dhe fisin e tij, ka qenë dramatike për arsye se ata janë ndier krejtësisht të tradhtuar në të gjitha drejtimet, të tradhtuar në raportet madje edhe në raportet familjare dhe ato të martesave dhe lidhjeve që kishin. Le të ndjekim dëshmin e tij që mbas 25 vjetësh është një dëshmi natyrisht tronditëse për atë që ka ndodhur. Natyrisht kur ndodhin apo gjëra të tilla ne e dinim se kush mund të ishte fundi dhe natyrisht që kishim përpara një luftë të jashtëzakonshme për të mbijetuar. Ashtu si me kalimin e kohës brenda këtyre 10 vjetëve u eliminuan shumë edhe njerëz të tjerë të afërm të familjes, siç që Fiqereti, Vladimiri, Imat, një kunat im që soi krizë nervore dhe që humbi dhe jetën, e të tjera persekucione nuk bëhet fjalë. Por, si të them, neve në të gjithë aspektet, gjëja, sepse ana morale është ana kryesore e gjithçkaje, domthonë, ndiheshim të ofenduar, shumë të ofenduar, do ta them dhe arsyen përse, të zgënjur dhe me të gjitha ndiheshim të tradhtuar. Në kuptim ndiheshim të tradhtuar. Tani me Mehmet Sheu bëri një luftë dhe një punë që arriti deri 27 vjet kryeministri i Shqipërisë. Natyrisht ai këtë e bëri me miq, me shok, me shumë njerëz që një pjesë edhe mund të jetojnë sot. Por ama Mehmet Sheu ka patur një përkrahje të pafundme nga familja dhe nga fisi vet. Dhe nga tërë ajo sakrificë që ka bërë kjo familje dhe kjo fis, që njerëzit kanë dhënë jetën në çlirimin e Shqipërisë, që kanë punuar me devotshmëri, kanë punuar me ndërgjegje shumë të lartë dhe me modesti, në mënyrë që gjithmonë ta mbrojnë figurën e Mehmet Sheut, mos ta kompromentonin në sytë opinionit publik, secilin punë vetë me ndërshmëri dhe me përkushtim maksimal. Dhe tërë kjo sakrificë, të hidhet poshtë në një formë të tillë, dhe ky njerëz që kishte arritur deri në këtë pozicion, të varroset në forma të tilla apo të quhet armik. Dhe një fis i tërë pastaj që u përsekutua dhe u shkatërrua. Nuk e di, ndjenja, ndoshta nga ndjenja më të keqe që mund të provojë njeriu në jetë, është një jetë tradhis. Ne u ndjem komplet si fis të tradhuar, ndjem tradhuar veprën e Mehmetit, ndjem të tradhuar sakrificat, mundin ndjesën e gjithë njerëzve tan, fisit tan dhe të mbështetësve të Mehmetit. Në fakt, në një mënyrë ose një tjetër, Mehmet Sheu ishte viktimë e një sistemi që ai ngriti vetë, e një sistemi të cilin ai kontriboi dhe ai vetë kishte qenë më parë protagonist i eliminimit shumë prej miqve ose shokëve dhe bashkëpunëtorëve të tij. Kështu që në një mënyrë ose një tjetër, sipas thënies vjetër dhe të famshme të Dos Passosit, kur këmbana bie për dikë, mos u gëzo sepse ajo bie edhe për ty. Pra ky do të ishte morali që do t'i blente më shumë se kujdo të gjithë figurave të regjimit komunist, të cilët eliminuan njëri tjetrin duke nisur që nga viti 1943, pra në eliminimet e para gjatë luftës në vazhdim, duke se këmbana do të binte vazhdimisht për dikë dhe një ditë ai person do të eliminohej. Por Mehmet Sheu nuk është kryeministri vetëm i Shqipërisë, i historisë 93 vjeçar shtetit shqiptar i vrar, ka edhe të paktën katër kryeministra të tjerë që unë do t'ju tregoj në këtë ekran më shumë për hir të një kurioziteti, të paktën edhe katër të tjerë kanë gjetur vdekjen, kryesisht janë vrar. Kryeministra të vrar ka qenë Esat Toptani, i cili është vrarë në Paris pas një historie të njohur nga Avni Rustemi, ai ka qenë kryeministër nga shtatori vitit 1914 deri në janar të vitit 1916 në qeverinë e Durrësit. I dyti ka qenë Qazim Koculi, i cili ka drejtuar vetëm për 24 orë nga 6 dhjetori, nga mëngjesi deri në mbrëmjen e 6 dhjetorit vitit 1921 dhe që është vrarë gjatë luftës nga gjermanët. Si për një ironi, Qazim Koculi ishte një nga miqtë e afërt të babait të Mehmet Sheu dhe një nga njerëzit që gjatë kohës që Mehmet Sheu ishte në kampin e përqendrimit në Francë e ndihmonte atë financiarisht. I treti është Hasan Prishtina, i cili gjithashtu është vrar, ai ka qenë kryeministër për rreth 5 ditë nga 7 dhjetori vitit 1921 deri në 12 dhjetor të vitit 1921. Ndërsa kryeministri i katërt i vrar ka qenë Xhafer Rypi, kryeministër nga dhjetori vitit 1921 deri në dhjetor të vitit 1922, pra për një vit i cili është vrar gjatë luftës italo-greke, ndërkohë që po mbikëqyrte linjën e frontit
pasi ishte pjesëmarrës në një nga qeveritë pro-italiane. Dhe i fundit është Mehmet Çeu, i cili ka qenë kryeministër që nga viti 1954 deri në vitin ka një gabim në monitor deri në vitin 1981 dhe që u gjet i vetvrar sipas versionit zyrtar, por që mbetet ende një mister se çka ndodhur me të. Gjithsesi, historia ose mbyllja e historisë kryeministit është akoma dhe më e dhunshme, ndryshe nga paraardhësit e tij, eshtrat e tij që ishin vendosur në Sharr, të pranë Tiranës, varrezën e Sharrës ose të kombinatit, siç njihet tani, u hoqën pas pak ditësh, u hoqën natën e heshtjes nga oficerët e sigurimit për të varrosur në një vend tjetër në periferi të Tiranës, në një nga fshatrat, në një nga zonat pranë Ndroqit. Akoma edhe një herë tjetër rreth vitit 1987-88 eshtrat e tij u ri hoqën nga ky varrim i dytë dhe u futën ose u fshehën buzënjë lumi ku rastësisht një bari arriti të shitë ose një fshatar që kalonte ndaj arriti të shitë një diçka po ndodhte. Ishte pikërisht ky fshatar që dëshmoi pranë fëmijëve të Mehmet Çeut dhe pas rreth 11 vitesh kërkime në vitin 2001 eshtrat e tij u gjetën. Mehmet Çeu u bë një nga njerëzit që u varros dy herë. Herën e parë pranë 10 orë të vitit 1981 me pjesëmarrjen e pak njerëzve dhe herën e dytë natyrisht me një pjesëmarrje shumë të gjerë në maj të vitit 2001. Gjithsesi, historia e këtij njeriu, i cili ka shënuar rënd historinë e shtetit shqiptar ose zhvillimin e shtetit shqiptar, historia e këtij njeriu i cili ishte për 27 vjet kryeminist i Shqipërisë do të vazhdojë të mbetet një mister. Do të vazhdojë të nxisë fantazinë e medieve, fantazinë e njerëzve, por natyrisht do të jetë shumë e vështirë që dhe historianët të japin një përgjigje pyetjes: u vetvra apo e vran? Gjithsesi, ajo ku bashkohen të gjitha palët është që kjo kishte pak rëndësi. U vetvra apo e vran? Mehmet Çeu ishte shënuar të eliminojë, ashtu siç kishte marr pjesë ose siç ishin eliminuar dhe miqtë e tij, eliminime në të cilat ai kishte qenë padyshim pjesëtar. Mehmet Çeu ishte viktimë e një sistemi që ai kishte ngritur vetë, një sistemi i cili ishte më i pamshirshëm dhe i tmerrshëm kryesisht ndaj atyre njerëzve që kishin qenë pjesë e ingranazheve të tij. Dhe Mehmet Çeu zgjodh të eliminojë në vjeshtën dhe në dimrin e vitit 1981 për të hapur rrugë dikujt tjetër në krye të udhëheqjes së partisë punës së Shqipërisë në atë kohë. Në këtë kuptim, sikur se thash, enigma e vetvrasjes ose e vrasjes së këtij njeriu mbetet pezu dhe do të vazhdojë të mbetet në media. Shpresoj që ky emision të ketë zbardhur sadopak ose aq sa mundet atë që ka ndodhur. Gjithsesi, ata që nuk kanë arritur ta ndjekin këtë emision do të kenë mundësi që ta rindjekin këtë emision mbi historinë ose mbi muajt e fundit dhe natën e fundit të kryeministit Mehmet Çeu dhe atë që ka ndodhur në shtëpinë dhe në rezidencën kryeministrore natën mbi 17 dhe 18 dhjetorit 1981, ditën e diel dhe ditën e hënë në orën 23:30 për të pasur edhe një herë një pamje më të plotë të asaj që ka ndodhur, duke ballafaquar edhe një herë të gjitha versionet që janë hedhur për këtë ngjarje, sikur se thash, një nga enigmat më të mëdha të historisë 93 vjeçare të shtetit shqiptar dhe për të arritur në përfundimin që gjithë secili duhet të arrijë personalisht. Natën e mirë dhe miropafshim.